Ky libër quhet The Albanian Files. Ka brenda punët, projektet, idet, shënimet e 60 arkitektëve dhe studiove me një reputacion të padiskutueshëm ndërkombëtar. The Albanian Files është vendosur në shënjesër nga Inkvizicioni, se s'mund ta quaj dot intelektual se nuk është intelektual, por ndërkohë që nuk është libri im dhe nuk është një botim i kontrolluar prej meje. Unë thjesht kam dhënë aty një kontribut me një tekst parathënës që ti qepesh një botimi të tillë. Njësoj si të ishte koha e revolucionit kulturor kines. Dhe mbi të gjitha pastaj të kapesh me një tekst i cili është një tekst auto-ironik. Legjendari Rem Koolhaas, ky është kulmi. Ky është kulmi. Një libër me 750 faqe, aty janë tokat e gjithë shqiptarëve. Në atë libër, kryeministri Rama, në bashkëpunim me arkitekt ndryshëm, sta arkitekti quan ai, kanë vendosur që do të bëhet me Shqipëri për 100 vite. Tokat tona, shtëpit tona, kullotat tona, lumejt, liçenet janë pjesë e disa projekteve që ne as nuk i dim. Nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Sot është dita e 30 e protestës. Pra, fiks një muaj, dhe ky është ndoshta momenti për të bërë pas një muaj një bilancë proteste deri tani. Sa mundemi ta bëjmë, kupton? Se plot gjëra i kuptojmë dhe plot tjera edhe nuk i kuptojmë. Ç'është kjo protestë dhe çfarë ka arritur? Çfarë kërkojnë protestuesit dhe si do të vijojmë tej protesta? Të ftuar në studio, unë kam Arilda Leshia, Andi Kurti, aktivist që kemi bërë zakon të nderuar teleshikues, unë në thres në studio, dhe të protestuesit të cilët të japin mendimet e tyre dhe shpjegimet të cilat ne i dëgjojmë, ndodhë që bisedojmë, debatojmë për to, në të mirë të interesit publik. Faleminderit. Faleminderit ju. Artan Hoxha, Antona Bileka i ndihmojnë mua në brëmen e sotme këtu, dhe një lidhje direkte do të ndihmojë Ervin Goci, një aktivist shumë i njohur, cilën unë e kam patur mik të emisionit. Ervin, mirëmbrëma, faleminderit shumë, do të mbaj ty fare pak minuta, por do të më lejosh një minutë që unë të lidhe me gazetaren tonë, nëse ka ndodhur diçka me një pankartë, me gazetaren Jonida Cakoni, në qoftë se mundemi. Jonida, mirëmbrëma, dhe çfarë ka ndodhur? Është vendos një pankartë? Ti ku je tani, te universiteti? Jemi pranë universitetit, shumë afër edhe me protestuesit të cilët ndodhen përpara godinës. Le të themi që në këtë ditë të 30 ndodhi një incident ku një grup studentësh vendosën të një pankartë e cila shkruante "Ju erdhi fundi, Shqipëria nuk është në shitje", por vetëm pak minuta më pas policia ka ndërhyrë dhe ka hequr banderolën e vendosur tek Universiteti Politeknikut. Le të themi situata e përshkruar nga grupi protestuesve të cilët ishin në mbështetje të tyre, ndodhi në ato moment policia i ka mbyllur studentët në Universitetin e Politeknikut. Si i ka mbyllur se kuptoj? I ka mbyllur brenda? I ka mbyllur brenda derisa policia ka ardhur dhe i ka hequr banderolën dhe më pas ka përcjell edhe studentët, të cilët e kishin vendosur. Tani banderolat janë rikthyer apo? Jo, banderola është hequr tashmë, nuk është më pranë Universitetit të Politeknikut. Jo. Okej, të falenderoj shumë. E gjithë? Kishe në një gjithë tjetër? Po thoja e gjithë kjo situata u ndërprej për shkak të mbështetjes së qytetarëve të cilët erdhën nga godina e kryeministrisë për t'u bashkuar studentëve të cilët kishin vendosur këtë banderol. Deri më tani situata pra godinës së kryeministrisë është e qetë, vijojnë me kërkesat e tyre, ku ndërme kryesorja është ndërheqja e kryeministrit Edi Rama. Qartë. Falenderoj shumë. Faleminderit, atëre më ndërprisni me gazetaren tonë,
dhe më kalon zotin Goci. Çfarë është, nëse ju e dini, mua paraqit në kaluar, dy aktivistë kisha këtu, Edisoni, dikë tjetër, një vajzë tjetër, më paraqitën këtë Albanian Files, po ne për shkak të mungesës kohës nuk e kuptuan çfarë ishte. Kryeministri e mbrojti sot këtë Albanian Files, pavarësisht se tha që nuk e ka botuar ai si libër. Ndërkohë në protestë deklarohet si libër ku shfaqet grabitja e Shqipërisë nga Veriu në Jug. Çfarë është ky libër ka që diskutuar dhe kush e ka bërë atë? Më dëgjuat? Me mua, për mua ishte pyetja, sa nuk e kuptova mirë. Për ty, nëse di gjë, nëse s'di... Yes, okay. Shiko, ato i pjesë projekte sigurisht kanë qarkulluar, por në një libër ne nuk e dinim që shkatrimi i Shqipërisë do të ishte një compilation apo një përmbledhje dhe që do manifestoheshin, si më thënë, shkelje ligjore dhe korrupsioni në mënyrë kaq të hapur dhe kaq eksklamative. Ai libër është tamam një armë krimi e atij që e ka kryer, që e ka molepsur dhe që e ka, si më thënë, ka bërë arkitektin e gjitha saj, me gjithë thot i kanë bërë parathënien, por në fakt ai që i ka firmosur ato projekte është kryeministri me emër mbi emër dhe quhet Edi Rama. Duke e parë zbrëmshmi dosjen, unë aty mund të kem parë ndoshta një 20 shkelje, por kryesorja është që projekte të cilat ne nuk e dinim që mund të bëheshin në zona të mbrojtura dhe nuk e dinim që do ndryshojë ligji, që për vitit 2022 jem aty me koncepte të paguara për firma ndërkombëtare. Pra, pa e kanë ditë që do ndërtonin atje, pa ndryshuar ligji dhe pa ndodh asnjë lloj, si më thon, avance nga pikpamja e qeverisë apo këtyre autoriteteve shqiptare. Çka do të thotë që aty kemi të bëjmë me një korrupsion të pastër dhe kemi të bëjmë me konflikt interesi të pastër dhe kemi bëjmë me shpërdorim detyre minimumi. Për të mos thënë pastaj për gjëra tjera. E dini pse ka ndërë Sali Berisha një vit e kusur në shtëpi duke bërë xhiron çati? Për arsye se të ka kaluar një akt normativ i cili është kthyer në ligj, i cili u kthente pronat disa pronarve dhe është konsideruar si konflikt interesi, përdorim detyre dhe akt korruptiv për t'i hapur rrugën, si më thonë, dhëndrit vetë që të ndërtoj në një tokë që sigurisht a ishte dhe pronar. Pra, shikoni çfarë ndryshimi ka kjo nga ajo që i ka ndodhur Sali Berishës me Edi Ramën. Unë nuk shkova së ndryshimi, nuk e kuptoj se si nuk vepron spaku, nuk e kuptoj këtë situatë se si ne duhet ta shikojmë dhe të shqyrim syt me këto halabakrira dhe të mos ketë asnjë lloj reagimi. Kjo është që mua më ka bërë përshtypje nga ajo ylli, unë e kam një kopje, e kam parë, e kam dhe online, ka dalë dhe në shpitje në pre-order në parablerje dhe do të kem dhe i kopje time personale, por ai libër do jetë turpi, do jetë, si me thonë, akti krimit të Edi Ramës dhe s'ka për t'ju ndarë sa tjeta. Ai sigurisht e nxjerr aty, sepse ka hallin që thotë që s'ka asgjë, po ka përshtypjen se është shumë vonë për të reflektuar dhe për të kuptuar që ka bërë gabime fatal jetës vetë. Zoti Goci, 30 ditë protest, plot një muaj në pikpamjen tuaj, ç'është bilanci saj deri tani, shkurt, qartë, po fare thjesht për njerëzit, për popullatën si ishte mund në vazhdimisht. Shiko, protestën unë edhe sot guxoj ta quaj kombëtare sepse ka prekur gjithë hallkat e shoqërisë. Vazhdoj që të quhet guximtare dhe qendrestare për arsye se për 30 ditë njerëzit nuk janë dorëzuar dhe sot këtu ka me mira. Domethënë njerëzit janë tmerrsisht shumë njerëz krahasuar për një ditë të parë jave në gati fillim korriku me 39 gradë temperaturë dhe që duhet thënë për nga pikpamja e organizimit nuk është bërë asnjë lloj përpjekje përveç se dita dhe data. Pra organizimi i protestave sot që janë protesta për mua kombëtare, e vetmja informacion që ne dim është dita dhe data, nuk ka asgjë tjetër. Por ndërkohë ka hallka tjera shoqërore që po veprojnë, ka rrethë intelektualësh, sot pash disa rrethë arkitektësh, pash këmbëtar universitet, studentë universiteti që po bëjnë takime,
ka ideja për të bërë mbledhje tjera, pra shoqëria po glon dhe po lëviz, mos harrojmë komunitetet në për zonat e mbrojtura apo ato që quhen zonat e garduara, ku janë marrë pa drejtësisht pronat e qytetarëve të Republikës, dhe aty ka pas reagim, dhe ky lloj intensiteti, ky lloj, si me thënë, vrulli, dhe ky lloj mobilizimi, mua më duket se vazhdon dhe nuk karon. Dhe të mendosh pas një muaji, tregon që shoqëria, unë e kam quajtur më shumë se protestë, e kam quajtur një social unrest, që është një tradhtir sociale. Pra shoqëria është fund një lloj tradhimi social, nuk është thjesht protestë. Dhe do shikojmë në shumë afër, nuk besoj që kjo protestë do shuhet kollaj, dhe edhe nëse kjo, si me thonë, mund të ketë një pauzë, mund të ketë një lloj dobësimi për arsye që dihen, është sigurt që do ta rimarr veten shumë shpejt dhe shtatori, siç edhe pat me këtë aktin e studentëve, do jetë shumë i zjarrt dhe do jetë i papërmbajtshëm për Shqipërinë, për shqiptarët kudo ku janë. Dhe dohet të theksoj edhe diasporën. Unë kam takuar me 10 njerëz që janë ngulur në Shqipëri dhe nuk lëvizin më nga Shqipëria, kanë lënë punët e tyre dhe këtu i ke, domethënë i ke në Shqipëri. Mjafton të bëni një çek me gazetarët nëpër njerëz këtu që vinë dhe do gjeni pafund student, ku ta diun intelektual, profesionist, punëtor, njerëz që jetojnë në diasporë dhe që janë ngulur këtu për të protestuar. Kjo është ajo që diun për protestën. Jam i sigurt që nuk egzageroj dhe nuk jam duke thënë gjëra që nuk janë. E treta, zoti Goci, dhe fundit ka patur raportime që do të krijohet një kuvend kombëtar, qytetar. Ju e keni dëgjuar dhe çfarë është kjo sipas jush? Sa më shkurt. Më duket mbledhja e sa më shumë aktorëve, më duket një ide shumë e mirë, e kam përshëndet. Për mua, gjithë kjo energji e mbledhur në një kuvend kombëtar, mendoj që duhet fokusuar tek një platformë kombëtare, veprimi dhe angazhimi, mobilizimi, se si të arrihet deri te dorëheqja e kryeministit që është qëllimi kryesor. Pastaj për parti politike dhe për instanca të cilat mendoj që as kushtetuta shqiptare nuk i njeh, unë për veten time jam pak hezitues, por duhet dim që parlamenti sot është inekzistent. Duhet dim që institucione ekzistente, opozita është inekzistente përveç disa deputetëve të cilët i përshëndes, sepse kanë dalë, si më thonë, radhë dhe janë duke u sjellë në mënyrë shumë miqësore dhe shumë produktive tek protesta, por realisht të tërë aktorët institucionalë. Po s'ka si t'jenë ata sepse aty bëhet thirrje që të bjerë poshtë establishmentit. Ata s'do vinë të rrëzojnë veten. Gjithsa janë, e ka rrëzuar dhe vetën, po një pjesë e ka rrëzuar. Kanë rrëzuar. Janë këtu, janë i gjen këtu. Po, unë i kam parë pak. Ervin, po, janë do i mbështesin fort protestën. Zoti Goci, unë falenderoj shumë për minutat që harxove favor të emisionit tonë. Në emisionet e ardhshme dhe emisionin mbar. Do të jemi edhe në studio dhe do të komunikojmë bashkë. Miki i vjetër, bashkëpunëtor i vjetër dhe miki i emisionit. Falenderoj shumë. Falenderoj dhe natë mirë. Pra dëgjuam një heqjen e banderoles nga gazetarën që raportoi, dëgjuam zotin Ervin Goci, cili ju përgjigj 3 pyetjeve tona, ndërkaq tani çfarë po ndodh tani me protestën? Duket me thënë të drejtën që numrat janë reduktuar. Ndoshta për ne është mirë që të mos reduktohen, e kupton, po kjo ka ndodhur. Çfarë mendoni se ka ndikuar? Arilda? Po e filloj unë. Besoj se është diçka totalisht e natyrshme, sepse janë mbushur 30 ditë tashmë protestë, që është shumë ditë. Dhe është protesta e parë me një vazhdimsi me këtë vazhdimsi, me këtë intensitet, këtë dinamik, realisht. Po them që edhe personalisht është ndonjëherë pothuajse e pamundur të shkosh për ditë protestë dhe personat të cilët e kanë ndjekur protestën qysh nga dita e parë, dhe më kanë lënë halle, kanë lënë shqetësime dhe punë të tyre praktike, ndoshta edhe shëndetësore pas, kështu që është natyrshme ulja deri diku, por unë e kam parë një formë shumë pozitive për shkak se ulja nuk ka qenë në atë pritshmërinë që është pritur si nga pushteti, por ndoshta edhe nga pritshmëritë tona, sepse kemi menduar që do ulej goxha numri i protestuesve për shkak se e para është kampionati botror. E dyta, kushtet atmosferike, realisht është një vap super e tmerrshme
po e shikojmë dhe një pjesë të madhe të Evropës, por prap njerëzit gjejnë vullnetin, gjejnë guximin për të ardhur sërish në shesh dhe ka një pjesë shumë të kënaqshme numrash, do të thoja që po vazhdon për ditën e 30 dhe besoj se do vazhdoj edhe për disa ditë para të korrikut. Kështu që nuk e shikoj si diçka negative, është diçka totalisht normale sepse shikojmë për ditë edhe kontingjenti që vjen njerëz me fëmijë, familjar, njerëz të moshuar, përpos rinin, edhe gjenerata Z. Kështu që unë nuk e shikoj si diçka negative, është diçka totalisht normale. Çdo protestë në botë nuk besoj se mund të bëjë një numër të jashtëzakonshëm ose siç ka qenë në momentin kur era diaspora që sheshi ishte mbushur pothuajse deri tek sheshi Skënderbej. Por numrat unë besoj se janë goxha të kënaqshme dhe kemi nisur një qasje shumë të vendosur për dalë çdo ditë aty për t'i treguar jo vetëm kryeministrit, por një farë forma ashtu sikur se tha dhe profesor Goci, establishmenti që këtu ka një popullsi të pakënaqur, të cilët kërkojnë jo vetëm dorëheqjen e kryeministrit, por një ndryshim radikal të mënyrës se si bëhet politika në Shqipëri dhe se si jepet llogari përpara publikut. Dhe besoj se kjo gjëja që ka arritur protesta dhe e ka vendosur tashmë pikat mbi i. Rilda? Është dita 30 të protestës në këto kushte atmosferike. Si që tha dhe Andi, është me gjitha të mrekulli që njerëzit po dalin akoma në protest dhe kjo është gjëja më e rëndësishme. Një zhurmë. Kam vështrimin që ishte pjesa e banderolit që u vendos pak më parë tek Pjesa e banderolit. Po, se edhe vapore, mund të bëjmë gabim edhe ne këtu, më thënë, temperaturat se ka një... Jo, besoj se është interesant në mënyrë se si është vendosur. Çfarë është kjo? Kjo është banderola pra studentët. Banderola? Pa, është vendosur te kati i fundit. Është vendosur për Shqipëria, po... Jo, është vendosur shqiptar, po besoj se pamjet dua kanë çuar regjis në këto momente. Pamjet janë tani për banderolën për cilën folëm fillim. Po. Kjo është banderola e vendosur pak më para. Pra një nga thirrjet e protestës është... Pra ka patur, si tu është me vendosjen banderolës që të fitonte një hapësirë të re. Po. Të përfshinte edhe universitetin. Është një akt nga studentët, kështu që një akt i studentëve, qartë. Është çuar protesta dhe tek një në mënyrë simbolike te universiteti. Qartë. Jemi okay. Po, Arilda, vazhdo. Siç po thoja, është arritje që në ditën e 30 protestës në këto kushte atmosferike njerëzit vazhdojnë të dalin. Shoh që ka një përpjekje dhe një dëshirë për një ridimensionim të protestës. Sot për shembull ishte një takim me arkitektët e rinj që ishin mbledh dhe kishin dëshirën të organizoheshin, të dilnin me një deklarat për situatën, për këtë librin Albanian Files që doli. Ka grupimet ndryshme njerëzish që po bashkohen, po japin ide se si protesta duhet të vazhdoj. Pra mendoj se protesta është në fazën e ridimensionimit. Dhe kjo është pozitive, nuk ka ndodhur kurrë që të krijohet kjo frymë që njerëzit të kenë dëshirë të grupohen sipas profesioneve, sipas ideve politike dhe të fillojnë të angazhohen publikisht. Po, Arilda, tani ndërkohë, dy kolegët ne do përpiqemi që unë ftova si zakonisht, si ftoj dhe të një përfaqësues të majtëve, të maxhorancës. Sot nuk më përgjigjin, që kemi probleme, bëni vetë sot thënë, që tani që më vonë nuk e vazhdojnë këtë punë, të internet dhe ditë e tjera, do me thënë do vazhdojnë të vinë, po sot më thanë jo dhe ne do të, edhe gazetarë, sigur ju si analistë dhe gazetarë, do të përpiqeni dhe t'i pyesim edhe për ato që ne nuk kuptojmë, por dhe gjërat të cilat mendoni që nuk janë që çalojnë për shembull, se do të rëndomë. Për shembull, një nga gjërat që ajo duhet mbarvajtje, sipas me duhet ketë një mbarvajtje, sa do njerëz të ndryshëm të vinë, do me thënë duhet shmangur një farë konfuzioni, se për shembull aty doli një grua dhe tha, më ka lënë buri. Dhe kishte ardhur ajo aty. Se kishte lënë buri tani, burrat lënë shumë, gradat e gradat lënë shumë burra. Po mos ishte patronazhist buri. Mos ishte edhe patronazhist, ajo ka qenë. Po.
Ka një dëshirë shumë të madhe me fal nga njerëzit, ka një mbarvajtje. Po duhet ketë një selekcion, mendoj unë, të cilat se pastaj kalon në notat të tjera. Zotira, ka një problematik në cilën edhe ditët e para është... Se aty ka shumë për të formë, edhe të flasin. Janë përpjekur të filtrohen një farë, ose të bëjnë një lloj rregulli në fillim përmes disa personave, por problemi që ti nuk e di se çfarë do thotë personi që do ngrihet, se e ke hapur. Edhe kjo është një vështirësi e madhe. Dhe nëse ndalon një pjesë e njerëzve filluan ta ankoheshin pse po bllokohet. Se po bllokohen unë, nëse e hap kaq shumë. Asnjëri se lexon, paralexon, nuk e paralexon se çfarë ai do të thotë. Fjalimi tjetër për mbledhje. Edhe kjo i thoni ju shumë e drejtë. Shumë e drejtë. Jemi përpjek krijojmë një platformë ku njerëzit flasin, ka një dëshirë të jashtëzakonshme me fal. Ne bëjmë ato thirrjet tona që distancohemi nga thirrjet për dhunë, nga ekstremizmat, po nuk mund t'i filtrojmë paraprakisht gjithë njerëzit që duan të flasin aty. Çfarë i thoni? Tani jepni mendim dhe edhe pyesni. Se pyetjet nuk janë asnjëherë fajtore, nuk janë asnjëherë të qëllimshme, sigurisht, ëh? Nuk shpreh qëndrim, domethënë. Dori një dikush aty dhe foli për një këshill kombëtar. Ai personi pasi u kontrollua nga Rama, si gjithmonë, se çdo person që del aty kontrollohet, dori që kishte pasur një të shkuar problematike me ligjin apo. Në Belgjik. Në Shqipëri, po. Se Rama foli edhe për një tjetër që ai që foli. Jo, Rama e ka nxjerrë konkretisht. Ju çfarë bëni pasi merrni vesh këto gjëra? Çfarë ndodh pas kësaj? Del Rama fut në lojë gjithë shërbimet inteligjente, gjithë agjencitë ligjzbatuese, e përdor domethënë shtetin për vete. Këtë e dim ne. Po se është detyruar tani, sidomos tani ai. Po s'është detyruar, ai s'mund ta përdor shtetin për interesat e tij. Po sigurisht po s'ka nga janë ban. Por e bën, s'ka rëndësi, ai e bën. Ne e dim që ai e bën, kështu që nuk habitemi nga Rama. Juve si reagoni në këto raste? Si e bën juve me këta njerëz? Ju nuk mund të kontrolloni njerëzit para se të flasin, kupton? Por pasi dalin këto të dëna, çfarë bëni, çfarë ndodh me këta që deri që kanë precedent penal ose kanë pasur probleme me ligjin? Ka një qëndrim të qartë fillimisht. Askush nga sheshi, cili dy qofte ai, dhe besoj se kjo duhet bërë qartë dhe është bërë qartë që në momentin e parë, nuk mund të flasë në emër të gjithë njerëzve, apo të gjithë sheshit, apo të gjithë protestuesve. Secili fillimisht flet në emrin e vet. Dhe ky moment besoj se duhet qartësuar më së miri, sepse shpesh flitet për një grup organizatorësh apo liderësh apo qoftë dhe një lloj kërkese për të formuar një parti politike, çka e komplikon disi problematikën, sepse në fillim është krijimi i frymës, qëndrueshmëria në shesh, dhe pastaj të kalojmë tek çështjet që ndoshta janë disi më të ndërlikuara dhe kërkojnë një llogari politike disi më të koklavitur. Po besoj se në raste të tilla ka pasur një sër lëvizjes ose një sër mendimesh nga shumë individ dhe sheshi është shumë heterogjen. Pra, nuk ka një njësi mendimi të unifikuar. Dhe në raste të tilla gjithmonë mundohemi, siç e tha Arilda, mundohemi që e para një herë të kemi një lloj distancimi nga aspektet e dhunës, nga aspektet e ekstremizmit, qoftë nga individët të cilët marrin dhe iniciativa private që ndoshta nuk mbështeten, siç e thash, është e pamundur që një shesh të mbështesë një mendim apo një individ. Mbështeten një sër individësh, një sër mendimesh, që ka njerëz të cilët kanë dalë vetëm për dorëheqjen e Ramës, një pjesë tjetër mbështet vetëm çështjen e mjedisit, disa tjerë çështjen e arsimit, çështjen e shëndetësisë. Pra ka një sër çështjes të cilat bashkëndohen. Gjithë janë bashkë. Por në individë të tillë gjithmonë kur marrin dhe iniciativa ndoshta dhe private që nuk përqafojnë nga pjesa më e madhe e sheshit dhe nuk janë dakord ose duan të krijojnë një sens. Kjo është një çështje që do të diskutojmë pak më vonë, mendoj unë, çështjen e një agjende të organizuar, pak më të organizuar. Ju thoni se s'ka organizator. Ka njerëz të cilët mundohen të mbajnë ka disa janë shfaqur aty që merren mbajtjen, e bëjnë vullnetarisht. Protesta është heterogjene dhe decentralizuar. Ka një grup që bën mbarvajtjen, kryesisht te pjesa e fonisë, po ka dhe shumë grupe tjera që kanë luftuar kundër këtij regjimi prej vitesh që nuk janë domosdoshmërisht aty, dhe prandaj ne kemi thënë gjithmonë që e mbarvajnë protestën, por nuk e përfaqësojnë protestën, sepse de facto nuk e përfaqësojnë protestën. Duke qenë decentralizuar, njerëz të ndryshëm janë organizuar me grupe interesi, me njerëz që njohen. Ne kemi qenë në disa takime intelektuale, siç thash, grupe interesi, sot ishte një takim me arkitektëve. Ata po organizohen individualisht. Dhe ka thirrje të tilla, ka një dëshirë nga njerëzit që të dalë një grupim nga kjo protestë që t'i përfaqësojë,
janë bërë dhe thirrje për një tryezë me njerëz nga grupimet ndryshme, edhe kjo është një ndër Një ndër propozimet që ende nuk do të thotë që është shtylla e protestës, pra nuk është mirëfilli ajo që ka... Pikërisht për këtë, në para njerë kemi të bëjmë me disa element që ndoshta përdoren nga propaganda për të identifikuar protestën me të keqen, me ignorancën, si thot Rama, me lumin, po flas tani çfarë thot zoti Rama. E cila si mund të jetë kjo e vetueshme, një. Dhe dyta pastaj është pjesë e organizimit. A mund të ndodhë që të ketë një hap tjetër protesta? Do me thënë, a mund të ndodhë që të ketë pikërisht kuvendin kombëtar me 400 njerëz ose një, si thoshte Goci, kuvend aktiv që do ishte grup aktivistësh që do të drejtonte dhe që do të përcaktonte një agjendë tjetër? Kjo është çështje që këto janë për të diskutuar dhe besoj që kjo e dyta është pak më e vështirë për të vendosur. Por ama një vendimmarrje, se para një jave ishin disa protestues të tjerë këtu dhe ne i pyetëm, një vendimmarrje e protestës, kur quhet që është marrë një vendim? Kur lexohet aty, që mund të dalë kur çdo ta lexojë, si shkon pra, si shpërndahet dhe si miratohen kërkesat që keni paraqitur për shkak. Si janë miratuar? Kjo është pyetja që zakonisht aty ne zhvillojmë dhe takime dhe ka një lloj bashkëndimi për, siç e thash, është pak e vështirë që gjitha kërkesat ti përfaqësosh përmes një lloj liste, gjithë kërkesat të cilat ka sheshi. Por ama është një lloj bashkëndimi që ndoshta ka dhe individ dhe shumësi individës brenda sheshit të cilat, brenda protestës të cilat ndoshta nuk janë dakord me gjitha, por ka një lloj shumësie dhe besoj se 3 kërkesa janë kërkesa të domosdoshme dhe cilat pothuajse 99% e sheshit bie dakord që është dorëheqja e Ramës, ndryshimi i sistemit politik, pra kastës vjetër 35 vjeçare dhe anullimi i ligjeve për zonat e mbrojtura dhe ligji për investime strategjike. Këto janë 3 çështje që pothuajse çdo person që u kam takuar dhe çdo person që kam pasur një bisedë në shesh apo me sa një aktivistët e kanë të padiskutueshme. Pastaj ka njerëz që duan ndryshim kodit zgjedhor, ka njerëz që duan ndryshime të tjera, ka njerëz që duan bashkim kombëtar, që kanë tone më shumë nacionaliste. Këto janë rryma të cilat as nuk si mendoni se do realizohen këto kërkesa? Ky është, shiko, për te optimizmit në cilën ka arritur protesta, këto janë një proces që për qenë realist janë goxha të vështira dhe ne e dim fare mirë që janë procese që kërkojnë edhe një rrugë institucionale. Pra sepse ne nuk duam një rrugë as rrugën e dhunës dhe as rrugën e një lloj thojca po themi gru shteti ashtu sikur ka pasur individ të cilët ne jemi munduar që ti shmangim ose në thojza ti shqetësojmë gjatë ditëve të para për një përplasje apo për një konfrontim me autoritetin. Ne nuk e duam këtu dhe protesta ka treguar që është në ditën e parë, ashtu sikur se tha dhe ju, Rama mundohet të nxjerrë individ të caktuar, të cilët flasin për treguar dhe për t'i lënë një lloj ngjyrimi protestës. Në fakt individ të tillë, sepse ka dhe njerëz, siç e tha dhe zoti Rakipi, ka dhe njerëz që kanë folur, le të themi, për hallet e tyre apo problemet e tyre dhe ne nuk kemi një filtr mirëfilli nga ta dimë se çfarë do flasin. Por ama ne duhet fokusohemi tek thelbi i protestës. Aty kanë folur ambientalist, specialist, arkitekt, njerëz intelektual. Për shembull, një emër që doa të përmend ka qenë ndoshta shkaku dhe strumbullari i gjithë se si ka filluar protesta, është Joni Vorpsi i PPN-s, i cili ka listuar dhe ka dhënë shumë argumente, i cili na ka bashkuar dhe para se ndodhte grushti në... Do ta themi që Joni Vorpsi ka qenë i pari që ka ngjitur zërin për habitatin e nartës. Atëherë zoti kryeministri do të marrë dhe Jonin ta reklamoj te faqja e tij, sepse kjo është ana tjetër e protestës. Nuk diskutohet protesta, përderisa unë nuk e di kush shqiptar nuk është me protestën, po përderisa kudo që shkojmë gjithë janë protestën, përfaqëson gjë më të mirë që ka ndodhur në Shqipëri. Kjo nuk diskutohet. Dhe ata, sa më shumë të kundërshtojnë protestën, aq më mbrapa mbeten, kushdo që tjetë, po flasim për qeverinë kryesisht. Dhe për ta që bëjnë të lëret. Problemi është që, përveç një filtrit që ju se përdorni dot, ne jemi kuriozë të dimë si funksionon. Nuk është se, nuk keni asnjë lloj përgjegjësie për ta bërë më funksionale këtë, sepse duke qenë spontane dhe duke qenë vullnetare, s'mund të jetë më funksionale se kaq. Duke qenë horizontale. Ky është thelbi, është revolt, nuk është një protestë masive organizuar nga sindikata ose organizata të shoqërisë civile. Përrjedhoj, është vështirë me dalë një përfaqësi nga kjo lloj proteste dhe revolte.
Ne po përpiqemi ta mbajmë gjallë, po I japim një farë orientimi përmes asaj deklarate politike, si kemi arrit ajo deklarat, është siç tha Andi diçka që pak a shumë e dim që njerëzit që janë aty dakordsohen, thirrja për dorëheqje ka ardhur nga sheshe, diskutimi për ligjet, për ligjin për investime strategjike, për paketën e maleve, për ligjin e zonave të mbrojtura, është një narrativ ndër vite dhe kur e thu diçka tillë njerëzit e kuptojnë. Pra janë kërkesa që janë formësu në mendjen e shqiptarëve ndër vite, kërkesa për qeveri tranzitore, diçka që diskutohet prej vitesh. Pra është një deklarat përmbledhse e disa shqetësimeve që mendojmë se shumica I ndan. Po? Një pyetje ju. Sigurisht sot është dita e 3 pyetje ju keni drejtën e analizës, diskutimit. Sot është dita e 30. Pra, mbas viteve 90, kjo është protesta më e gjatë, numerikisht më e madhe. Përfaqësimi ka qenë I jashtëzakonshëm, pra është një lumë që kur doli mblodhi të gjithë raket, përrejnët dhe u formësua. Doli dhe nga shtrati. Tani vim te kjo pjesa. Lumen kur dali nuk rrin gjithkohon jashtë shtratit. Ka një moment që kthehen në shtrat. Duke vazhduar pafundësisht. Shiko, kjo pjesa që aty ka një strukturë që drejton protestën duket qartë. Unë mirë që kam marrë në protestë sa herë kam pas mundësi. Për duket qartë. Që tek fonia, që tek mënyra se si hapen ato megafonot, që tek mënyra se si serviren parullat, që tek mënyra se si ishin parullat e para që rrëmbyen zemrën e qytetarëve të Tiranës, që tek momenti që si ta mbajmë sa më shumë qytetin aty, sepse është Tirana, sa do thot diaspora, është Tirana në shesh. Diaspora mund vi 1 ditë, 2 ditë, po nuk mund të rri 30 ditë në shesh. Pra, të gjithë element, deri tani, patjetër që I kanë dhënë një dimension historik kësaj proteste. Pra, kjo ka shkundur një autokrat dhe një sistem politik nga themelet, ka arritur një qëllim jashtëzakonisht madh, ka ndërkombëtarizuar një Shqipëri tjetër, që ne nuk kemi vetëm Shqipëria e narkos dhe e kullave, po jemi edhe Shqipëria që kërkojmë mbrojtje mjedisit, kërkojmë të zgjidhen problemet qytetare. Pra, shqiptarët në Europë sot kanë një dimension tjetër. Mbase se kanë të drejtuesit apo autokratët apo burokratët e Brukselit, por të qytetarët evropianë nëpërmjet mediave ndërkombëtare, sot shqiptarët kanë një imazh tjetër. Patjetër që protesta ka arritur një element tjetër shumë të rëndësishëm. Kudo ku janë shqiptarët, kudo në çdo cep të planetit, I ka bërë që të dalin me simbolet kombëtare. Më duket si momentet si tifozi kombëtare, si janë. Pra, këtë gjë arrini më përpara vetëm kur luante kombëtare. Kur luante kombëtare, mund të luante në Hamburg, por shqiptarët në çdo cep të botës mbledheshin me flamurin kuqezi. Të radhë edhe simbolika ka qenë e duhura për t'i mbledhur. Pra, praktikisht janë bërë të gjitha gjërat që mund të bëheshin deri tani. S'ka çfarë bëhet më shumë. No? Duke mos kaluar gjithmonë tek eskalimi. Pra, deri tani janë bërë çdo gjë. Thash, është një strukturë drejtuese, është pjesë e planit që struktura mos evidentohet, sepse duke mos u evidentuar, ajo grumbullon të gjitha, thash, lumi kur del merr trunjë, gur, zhavor, çat gjej përpara, por ka një moment që uji do kthjellohet. Dhe kjo nuk mund të shtyhet pafundësisht. Njerëzit nuk do vinë pafundësisht aty. Po do kthehemi pas pak më fort. Po do vim. Do t'i bëj pyetje. Do vim se është vapa janë tira. Po I bëj pyetje. Ti mbetu këtu, ndalo këtu, ishe shumë mirë. Te këto 30 ditë, te këto 30 ditë. Pra, e gjitha kjo, përfshirë dhe mua që vi aty, është kur pritet tjetë momenti I duhur tashmë, kur mendoj që kushtet nuk është se nuk janë pjekur, është vërtet që kryeministri po provokon duke evidentuar ky ka këtë problem, ai ka këtë problem, ai ka këtë problem, por puna është që kjo që nuk mund të vazhdojë përfundësisht. Pra, duhet dikush ta marrë riskun edhe sulmet e qeverisë, do të sulm sado që të mbahet fshehur truri kësaj proteste, dikur do dali, dhe kur të dali do ta sulmoj. Atëherë unë them që të mbajmë njerëzit të jenë të qartë, të bindur. Pra, jemi këtu për këtë gjë, nisi për flamingot. Kaluam direkt tek kërkesa politike. Kryeministri t'japi dorëheqjen. S'ke çfarë fsheh më. S'ke çfarë fsheh. Kryeministri po ta bën të qartë për ditë, nuk e jep dorëheqjen.
po përdor të gjitha mjetet e mundshme. Hyn studentët tani tek fakulteti. Ka vajtur policia, prokuroria, ka proceduar si vepër penale. E mbarova ju. Ja bëra gjithë sqarim edhe për ta parë të qartë publiku. Pra, në këtë moment, cili është hapi tjetër, përveç qëndrueshmërisht, e keni arritur, s'ke çfarë i bën më qëndrueshmërisht. Pra, cili është hapi? Analiza e 30 ditëve. E kisha unë. Kam në thelb këte. Po, sikur të arruajnë këta pak më vonë këtë gjë. Se kemi pyetje të veçantë. Po të bëjmë prapë në sa pyetje ka aty. Vazhdo. Unë e kuptoj fare mirë atë që thot zoti Hoxha dhe ka shumë të drejtë, por duhet kuptuar e para një aspekt, duhet të bëj një lloj paralelizmi me Serbinë. Sa kohë ju desh popullit serb? Jo, po s'kan zgjidhje ata 2 vjet. Jo, po bët krahasimin. Hoxha ka të drejtë për të dorëhequr një person që ne cilësojmë autokrat dhe pothuajse të ngjashëm në aspektin e pushtetit, siç ishte Vučić, e tha dhe vetë, duke qenë se ka qenë pas viteve 90, e vetmja proteste cila ka pasur një jetë gjatësi dhe një kërkesë. Pa 10 orë 4 ditë ishte. Po. Dhe ideja është që nuk mund të presim rezultate direkte, por nga ana tjetër ne po mundohemi që ashtu siç e tha dhe Arilda të japi një lloj tjetër dimensioni protestës, pra mos varemi thjesht te numra dhe te bukuria e protestës që ka arritur. Po, ka mbaruar kjo, te lajë është për të bërë një lloj perfekte. Për të bërë një lloj presioni, qoftë në gjithë territorin shqiptar, por edhe jashtë, kemi punuar dhe një pjesë e personave që janë marrë, sidomos aspektit ambientalist që mundohen të kenë një lloj marrëdhënie edhe me ardhin e 2 eurodeputetëve që kanë ardhur ditët e fundit që kanë folur. Sot ishin 6 më duket apo jo? Kam përshtimin që ishin më pak 4, nuk jam i saktë për këtë informacion. Një informacion bashkëpunëtor sepse i takova. Nga ishin në Gjerman, edhe 4 për ty i takova në shesh, por problemi është që duam të gjejmë forma, sepse e dim fare mirë që Rama nuk është lehtë për të hequr. E ka provuar opozita me volot. Rama e shfrytëzon kohën. Po. Koha Rama e shfrytëzon kohën. Dhe prandaj po mundohemi që këtë energji pozitive dhe këtë energji ta kanalizojmë dhe në veprime konkrete, siç e tham, por pa kaluar në dhunë apo për. Ju e kapët gafil Rama. Pa përgatitur, e orientuar. Por nga moment Rama është një lloj, si themun, është gjarpër që tregon këmbët, rrotullohet dhe ti nuk e kupton sepse ka shumë faktor në favorin e vet. Pra, i ka krijuar një sistem të tërë, është një sistem 36 vjeçar që është krijuar. Nuk është një gjë që shkulet kaq lehtë. Prandaj them, kjo goditje e parë duhet ketë edhe një suport tjetër që ta mbajë edhe unë mendimin kam, po këta kaq kanë përgjigje. Shiko, është një që nuk varet dhe mirë, më fal Aril, që nuk varet mirë filli vetëm nga prej disa individëve prej nesh, pra ka nevojë edhe për një suport shumë madh popullor, sepse edhe dalja e individëve dhe ndalja. Ylli të bëri një ndërhyrje që parë dhe tha ata që dalin dhe japin mesazhe atje. Në ditët e para kjo ishte e mirëkuptueshme. Dhe vetë nga ata që proklamohen si organizatorë protestës, do tha që niveli i diskutuesve do të vi duke u rritur. Do të vinë zëra me peshë publike, me integritet, me shumë impakt. Gjë që nuk është se ndodhë, dhe kjo gjë duhet përzgjedhur. Më mirë me pak fjalime, por më shumë mesazhe dhe më shumë kthjellësi për qytetarët, kur u thoi nesër më shumë, ata ta dinë se për çfarë do vinë nesër. Se nëse vinë për ditë dhe vinë për të njëjtën gjë, kjo ta humb interesin, jemi Ballkanës. Pa prit ma si po tregojmë që kemi ndërgjigje. Ne nuk kemi parizien tani. Do bëj koncerte aty që të vinë njerëzit. Po të po them. Për një gjëra do vinë. Dhe një autorefleksion. Derisa të realizohen kërkesat, për atë do vinë. Çfarë do bëjnë? Do bëj koncerte dhe show. Duhet temp aty. Çka lidhje? Tempi është mesazhi. Janë të vendosur disa kërkesa. Ti ç'mendon që do kohën e vet? Po, do kohën. 30 ditë. Ne do kohën e vet. Anton, në këto 30 ditë Hoxha tha u arrit kjo, sipas teje çfarë u arrit? Dhe të zbresim pastaj te momentet e tjera. Ç'pritet në ditët që vinë, që është e rëndësishme, aq sa mund të po do ta thoni dhe ju. Se këta dy që janë aktivistë tjerë dhe jemi të barabartë të gjithë tonë. Dhe kjo është ata të barabartë janë të gjithore. Të gjithë njerëzit në demokracinë liberale janë të barabartë, po funksioni që kryen njëri dhe tjetri janë të ndryshme, thot tanë Hoxha. Se pastaj del nga vija fare ajo, dhe të gjeneron aq më tepër që te ju janë duke afruar dhe hynë edhe provokatorë të ndryshëm për të realizuar atë që... Protesta është më spontane se që mund ta mendoni. Ditën e parë që e kemi thënë, bashkë me disa aktivistë të tjerë,
nuk e kemi ditë që do merrte këto për masa. Pikërisht, ajo Kam është kthy befasia. kokën dhe kam pa qindra njerëz pas qenë meje befasi dhe jam për ne. surprizu dhe na ngeli si Aty u befasua dhe Rama dhe ju qëllonim dhe diçka vetë me qytetarët që thanë, wow, sa shumë qenë kemi dhe sa pak kënaqur jemi. Pra, pikërisht të gjithë do të them Dhe ata që ishin ditën e materializohen. parë, disa si ishin ditën e dytë, erdhën disa Shiko, tjerë, të bëj vetëm një ndërhyrje, më faqe. Edhe është shumë spontane se që mendon. Pastaj ka një problem themelor. Se të futet kjo antiterrorit. Problemi i s'ka legitimitetit përfaqësimit, sepse si revolt nuk ka nis nga një grup i organizuar. Unë kam thënë Mirë, njëri e ka, shiko, dikush e ka bërë njoftimin, nesër në këto orë do kemi... Arilda, Nuk e ka menduar që të ndodhë kjo gjë. Shumë mirë që ndodhi. Shiko, ke të bësh me një sistem, lufta u bërë për atë banderolën sot. Por ne jemi vetëm qytet, më ka qelluar prej punës, të jemi në disa qytete në botë, ku grafitet, që është arti modern, janë revolucionare, shprehin mesazhe. Ata që i bëjnë grafitet janë kryesisht gjenerata Z dhe shprehin revoltën e tyre në qytet, për shembull në Bogota, qyteti nr. 2 në botë për grafitet në Kolumbi. Bogota në Kolumbi, po. Në Medellin, është e njëjta gjë. Tirana ishte i vetë kryeqyteti i botës, ku dhe grafitet bëshin me porosi nga qeveria dhe nga bashkia. Pra, porosiste bashkia dhe e paguante bashkia dhe bëj një grafit. Pra, ne shkuam që edhe kjo që ishte një formë revolte moderne e gjeneratës Z, në këtë vend na e blenë, na e morën. Dhe po të shikoni grafitet, prandaj bën luftë, se s'është bërë kotaj luftat për atë banderolën. Po ka i fushi Rama njeh mirë, njeh këto lloj simbolikash. Dhe prandaj aty ka shku prokuroria aty tani, ka shku policia, dhe ata do synojnë që të çojnë në procedim studentët, të marrin masa, të demotivojnë. Por ajo që kërkoj unë, thash, Kjo ka ndodhur për shkak mënyrë decentralizuar, ne s'kemi qenë të përfshirë. po patjetër më janë studentët. Por, po them, unë kam qenë në Beograd 3 herë gjatë kohës që bëheshin protestat. Është shumë kurioz për t'i parë se çfarë po ndodh. Në fakt ata në krye të 3 muajve e kryan lëvizjen. Pra ju deshën 3 muaj. Edhe pse masivitetin e kishim madh, po mos harroni një gjë. Vučić është shumë i fortë se Rama, se ka dhe Rusinë dhe Kinën mbrapa. Ka dhe ushtri të madhe atje. Pra është një vend me një kontekst shumë më ushtarak dhe luftarak e më të kapur se ne. Por, në rastin konkret, prandaj është shumë e rëndësishme, ty të erdhi të përgjigj popull, askush se prishte që do vinte ajo përgjigje. Tani, këtë kërkoj, me që ne kemi tashmë 30 ditë qëndrueshmëri asnjëherë më parë. Si të shkojmë tutje? Rama po shfrytëzon kohën, po të merr një nga një kush dele flet atje, përdor për të mbritur te ky shërbime dhe të sulmon aty, duke të motivuar njerëzit. Këto 30 ditë për ty, thjesht fare, ç'ishin këto 30 ditë? Kemi një betejë politike normalin, që të themi që Rama shfrytëzon kohën, do fitoj avantazhin. Rama praktikisht ka marrë fund politikisht që kur nisi protestë. Rama, kjo protestë, rritja e kësaj proteste, di çfarë është? Që nxori Ramën në dritën e të vërtetës. Për popull. E një politikani që... Ka filluar rëndin politikisht. Gjithë mediat ndërkombëtare. Fund, s'ka marrë ai se. Që gjithë mediat ndërkombëtare dhe gjithë shqiptarët kanë kuptuar që nuk është ai që pretendon dhe nuk është fare një politikan që mund ta çojë Shqipërinë përpara, në asnjë vend. Këtë e bëri protestë. Dhe jo vetëm Ramën, të gjithë PS-n, të gjithë klasën politike dhe sigurisht edhe një pjesë mirë të medias. Gazetarëve. Edhe një pjesë mirë të medias tu di. Sigurisht. Do të thënë, kjo është protestë që gjatë me vazhdimin e saj do vazhdojë të nxjerrë skarcot, të nxjerrë jashtë loje shumë faktor dhe aktor politiko-mediatik në Shqipëri. Më thënë thua ti erdhi Pelikani dhe... Erdhi Pelikani dhe Flamingo dhe... Done, ke shumë optimist skenari, më pëlqen. Optimizmi jote. Skenari nuk është skenari, po bëj bilanc. Skenari jote që Rama ikën plazh në 28 shtator, po. Jo, po ishte mirë të ishte situativ, po edhe unë si Hoxha mendoj. Problemi është ky që pas kësaj, tjetër soi Rama. Edi Rama, po nëse më rrë po të marrë. Jo, vazhdo. Dakor, jam unë. Vazhdo. Pas kësaj, Edi Rama nuk është më njeri që mund të shihet si njeri elektoral, politikan elektoral. Edi Rama vetëm humbet elektorat. Edi Rama sot është si Xhelil Gjoni në 2 korrik të 90-s. Të ambasadës. Që mbajti fjalimin që do i shtypim ata dhe pas 6 muajsh nuk ishte asnjë sekundi e fshehën. Ky është Rama sot. Ata hekurani saj, ata aty i ke, tauran ballurat e këta. Tau, ajo si tau i 90-s. Pra, me këtë sy shohin njerëzit sot ta. Këta i shohin si një pengese së shkuarës, të cilët vetëm bjerrin vota. Këta nuk mund marrin më vota për asgjë. Dhe këtë e bëri protesta. A dorëzoi për 1 vit, a dorëzoi për 2 vjet, apo 3 vjet.
Nuk ka rëndësi kjo, rëndësi ka që këta janë zorën në dritën, që këta janë e vjetra dhe duhet largohen. Qartë. Dhe jo vetëm Rama. E njëta gjë është me PD-n, që nuk mund të rimarë vetën. Po tjetër. Kjo është arritja me e madhe protestës. Arilda ka një pyetje. Keni fjallën sot, se Kam kemi një ne. pyetje. Ka dhe një pyetje Arilda, Ne po marrim gjithandaj mendime se si e mendojnë njerëzit vazhdimsinë, si e mendoni ju se do ishte mënyra më e mirë për ta vazhduar protestën? Me kë e ke pyetjen, për këtë tre. Ja të bëj me që më thë, unë do t'i bëj shkurt. Pra, ju në këtë moment nuk ka nevojë më, mendoj unë, të mbledhësh mendime dhe t'i kalosh te sita. Tani do të marrësh vendime. E është koha e vendimeve, nuk është më koha e mendime. Mendimet u dhanë 30 ditë. 30 ditë u dhanë Dime që ajo mendime. Tani jemi te filloi vendimet. institucionalizimin. Çfarë? Do bëj, ndryshe- çush është hapi tjetër. Për ndryshe aty. Çfarë masësh duhet marrim? Nëse ne do presim 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, më fal, po ne nuk kemi shqiponja që rrojmë 400 vjet. Na kanë marrë kaq kohë këta, sa unë dua 1 minutë më parë ti pritet mandati i 4 i Tiranës. Po ju la mandati i 4 ta konsumoj Edi Rama, më fal, po nga ky vend do ikë edhe 600.000 tjerë. Pra Edi Rama duhet 1 orë më parë ti shkurtohet mandati. Pastaj le të bëj çfarë doja ai me edhe. Po mandati i qeverisë së këtij vendi, ky vend nuk ka më as 1 minutë për të humbur kohë. Prandaj duhet shpejt. Nëse nuk merren vendimet sot, vonesa e vendimeve ka rrezuar revolucione shumë të mëdha në botë. I ka çuar drejt mos realizimit të objektivit final. Objektivi final i asaj që po ndodh sot, objektivi final së pari është Edi Rama jep dorëheqje. Nëse Edi Rama vazhdon të ngelet në detyrë, Edi Rama ka parlamentin, ka agjencitë e zbatimit ligjit, ka miliardat e narkotrafikut dhe të krimit organizuar për të bjerrur ty dhe për të dëmtuar. Prandaj po them që ka një shprehje populli, thot hekur i rrihet sa në zet. Ti e ke të nxehtë, po ne po them duhet marr vendime. Se di kjo është pjesë, ju keni mbledhur mendimet e njerëzve dhe tashmë duhet arrini tek vendimet. Bileka ti çfarë vendimi mendon? Unë mendoj që i vendim i protestës duhet jetë që të vazhdoj. Të vazhdojnë këtë. Po patjetër, po nuk ka rrugë tjetër. Nuk bëhet do të protestë as parti politike, lëvizje do bëhet. As është lëvizje. Kjo është diçka, kjo është diçka që më shumë i takon kohë sepse decentralizuar. Po e mbrojtin këtë idenë që duhet bëhet, nuk është lloj si ai grushti që erdhi në mënyrë të natyrshme dhe partia besoj duhet vinë në mënyrë natyrshme. Ka bërë çdo shqiptar të zgjohet dhe të kuptojë që është marr peng nga një klasë politike. Them dhe unë ata që një sekondë na mbaroj se ata që kanë kuptuar këtë gjë, kur të vënë nesër në qendrën e votimit kudo i vënë, është e sigurt që vetëm për këtë klasë politike do votojnë. Dhe ky është jap shumë i madh. A do votojnë për një forcë nga këto të rejat, a do gjejnë një parti të re pastaj, një alternativë të re, këtë nuk e dim. Por të paktën ky është mesazhi i parë. Mesazhi është tjetër, është ajo që thamë që këta po rishojnë elektorat, po duken se çfarë janë, se sa të lidhur janë, po diskreditohen ndërkombëtarisht në klasën politike, në zyrat e perëndimore, në mediat perëndimore, siç po e shohim vazhdimisht. Dhe kjo është tjetër hap i madh që të mos sillen më siç janë sjellë. Edi Rama përpara 30 ditësh ishte një mbret që bënte çfarë donte dhe fliste si donte. Ishte një mbret që urdhëronte të ngrihej gardi atje ku donte ai, të mbyllej deti dhe të rriheshin njerëzit si donin. Sot është një njeri që lutet për të mbyllur protesta dhe çfarë s'po bën për të mbyllur protesta. Edhe heq gardhin vet. Dhe ajo pankarta më e bukur aty është një që pash para 2 ditësh që të tham të ikësh nga kryeministria, jo nga Mendoria. Ai ka ikur nga Mendoria. Ai zgjidha ai kërcen, hedh valle, shan, thot fuck you. Domethënë, këta e kanë shkatruar për 30 ditë Edi Ramën totalisht. Në qoftë se doni një mendim timin është ky. Pyetja e Arildës është në ato pyetje që ne gazetarët i konsiderojmë pyetje $1 milion. Është thelbi i gjerave. Ju keni bërë në këtë 1 muaj me gjithë që po të mos ta kthesh mbrapsht dhe të mbrishte dita e parë, momenti i fillimit, nuk e mendon që do bëj kjo gjë. Është si një ëndër. Ëndrat janë gjithmonë të bukura, por si do vazhdojnë ato, varet nga ëndra. Pastaj, ti bën një pyetje, ju keni bërë një gjë të rëndësishme. Domethënë këtij establishmenti 35 vjeçar në mënyrë të çuditshme i treguat që
bota nuk është ajo që ishini ju, që ndërtoni ju, që keni ndërtuar ju. Kjo është shumë. Pastaj shumë gjëra do varen, nuk do varen vetëm nga ju. Ju përpiqeni të bëni së mirën, po nuk do varen vetëm nga ju. Ne kemi një shoqëri, përfshi dhe mua që po flas, kolegët e mi dhe të tjerë, shoqëri që ka probleme të rëndësishme. Bota ka lëvizur në një mënyrë me një luftë fuqishme, ka ardhur drejt së mirës, drejt progresit, drejt kësaj lloji shoqërie që dhe tani është në dileme, kupton, jo te ne, që ka qenë një karikaturë këto 35 vjet. Karikaturë e demokracisë liberale. Po dhe bota vetë tani ka filluar një rënje. Nuk dua të deziluzionoj në këtë rast, por ju keni bërë gjë shumë të rëndësishme. Për t'ju thënë ç'mendojmë për pyetjen tuaj. Më tej unë nuk e di, them drejtën. Unë besoj se nuk jemi edhe një pjesë e mirë protestuesve aty janë të shkolluar dhe nuk janë aq naiv sa për të menduar që për 30 ditë do ndryshojnë diçka që për 35 vite është majisur dhe më shumë se është më shumë se sa një pjellë e regjimit komunist. Po të ishte 35 vjet, do ishte një gjë e vogël. Po, kështu që është shumë më shumë se 35 vjet. Por shumë. Unë besoj se tek megjithatë mos filozofojmë. Plani vazhdimësisë. Po mendimi im është ky, domethënë që ju keni bërë një gjë të rëndësishme. Ka dhe një lloj vazhdimësie në cilën ne nuk mund ta bëjmë vetëm, askush s'mund ta bëjë vetëm dhe ndryshimi I mendësisë popullit shqiptar duhet të marrin pjesë secili, intelektualët, arkitektët në këtë rast po prekim disa tema shumë të forta në të cilët një pjesë e mirë arkitektëve. Arkitektët të shohin të rëmbejnë para, mos nuk shkojnë me se Zoti Hoxha është një brez që ideale ore. Përmendi artistët dhe intelektualët, por një pjesë e mirë e tyre ose kanë bërë foto dhe shkonin në aktivitetet e Erion Veliajt ose mundojnë që të këndojnë te koncertet e fushatës Edi Ramës. Dhe është e vështirë që të ngrihet, ne kemi parë dhe me proteste me teatrin, është shumë e vështirë që të afrohen intelektualët dhe të ketë një lloj ndërgjegje qytetare dhe në këtë rast dua të kemi edhe një lloj përgëzimi për influencerat e Instagramit dhe të Facebookut dhe të TikTokut, të cilët kanë dërguar një qytetari shumë më të madhe se sa ata që quajmë intelektualë. Influencerët zgjidhin Rama për stigmatizim. M'fal? Influencerët dhe blogerët zgjodhi Rama për stigmatizim. Por efekti vërtet në rrjetet sociale u arrit nga pjesëmarrja dhe nga gjenerata Z. Ata e mundu, nuk e mundun influencerët. Harrohet jam shumë dakord, pa ata i duan ne përfshitjen e këtu. Disa qef kanë shqiptarë. Sepse mbajmë ditën e parë. Por masiviteti I përfshirjes së rinis, ajo dha fitoren dhe algoritmin, ajo nxori algoritmin jashtë parashëkim. Por Rama si mjeshtër që është në këtë fushë, por të mos ja u dhë meritën qytetarëve dhe kryesisht rinis, tha meritën, e rritën prej blogerëve dhe influencerëve. Se këtë Rama e shikon veten si bloger. Edhe agjenturave. Po pra, pastaj erdhën ditë të tjera dhe agjenturat. Ai stigmatizoi për zgjodhin fillim blogerët dhe influencerët, madje ai dhe ata I ka korruptuar. Ne I dim si thash, këtu dhe grafitet ishin me pagesë, I porosiste qeveria. Një gjë që në gjithë botën është shpirti I lirë I rinis. Arkitektët e huaj që vinë në botë nuk I bëjnë dot këto. Jo. Ne kemi parë fare mirë të Albanian Files në cilët ai telefonon vetë dhe ata thonë që këtu ka procedura kalojnë kollajsh fare. Protesta ka të gjëra që ndryshe nga 91-shin, nga 90-ta, ndryshe nga 97-ta që kanë bërë protestat në Shqipëri, ndryshe nga gjithë të protestat e tjera që kanë bërë me qëllim caktuar armët kimike apo studentëve, kjo është një protestë universale. Dhe si redhim është emancipuese për gjithë Shqipërinë, për gjithë Shqipërinë. Pra, ndaj thashën e ka arritur një. Dhe thanë duam bashkë me dhe thanë duam pluralizëm politik. U quar 97-ën kërkuan parat, studentët kërkuan më shumë Ishe specifike, drejt. Ata kërkuan armë kimike, ndërsa këta kërkuan ndryshimin total shoqërisë. Kjo është një protestë universale. Dhe kjo si protestë ka arritur një qëllim i cili është permanent në fakt, që ka krijuar një ndërgjegje e cila nuk mund të mbarojë me mbarimin e protestës. Mundësisht s'duhet mbarojë me mbarimin e protestës, dhe protesta s'duhet mbarojë. Dhe sigurisht shembulli I serb që përmendi zotëria është ai që duhet ndjekur deri në realizimin e qëllimit, por kjo ka ndryshuar komplet mentalitetin e gjithë shqiptarëve. Që tu po nuk u çove, emancipimi është kjo, që nuk mund të flesh në demokraci. Është protesta mesazhin më të fortë dhe më të kthjellët politik.
Gjithmonë njerëzit janë quhe dhe kanë thënë, e kena për këtë lumin që po na marrin, e kena për këtë shtëpinë që po na shembin, e kemi dhe kur kanë qenë të mëdhaja, e kemi për këtë ligjin për armë kimike, e kemi për këto probleme që kemi ne studentët, po kur nuk kanë pas guximin me thënë, e kemi me gjithë klasën politike, nuk është vetëm ky ligj, ne e shohim këtë ligj si derivat të një sistemi qeverisës. Dhe tash po kemi guximin me atë. Ne i bën të gjitha këto. Tani, Zoti Hoxha, kryeministi ka veçuar njëri pas tjetrit personazhe të ndryshme për të cilët i ka goditur ata. Please, lutem. Pra, dhe bën historikun e jetës. Nuk do t'i komentuam, komentuam pak të gjë, por do zbresim një moment tjetër. Shërbimi i antiterrorit është duke jetuar një numër të konsiderueshëm personazh, të cilët janë përfshirë në protestë ose janë aktiv aty. Përveç Iqbal Udutit, të cilin e kishim erën e kaluar në tonë. Jo, në e kaluar. Iqbalin pozicionin e foli këtu për ne e gjitha, dhe pasaj doli në televizion tjetër, ky më të mëdhenj dhe tha ekskluzive vetëm për ne. Ne e kishim Iqbal e erdi. Kesh ekskluzive Iqbalin dhe Po jo, po ata thoshin televizioni madh shumë, ekskluzive Iqbalin tash. Tani, nëse s'ka rëndësi fare kjo gjë, ndërkohë përveç Iqbalit sa më u shpandon grada, a ka persona të tjerë të jetuar apo të marrë në pyetje nga antiterrori? A mund t'i dim konkretisht ç'janë këta? Dhe ç'kemi gjë konkrete për shkak? I fokusohen shumë personazhe të tilla. Antiterrori tani çfarë bën? Pjesëmarrja numerikisht e papritur dhe shumë e madhe që në fillim i kapi gafil dhe institucione. Dhe ju deshëm pak ditë sa ta merrte në kontrollin e situatës, dhe t'i vinte në punë institucionet që kanë në dorë. Mbase duke mos e vlerësuar situatën, mbase ka kohë që nuk i ka ndodhur gjë të tillë, por prandaj humbi kohë për ta vënë në punë policinë kriminale, forcën e posaçme operacionale, gjë që unë i shoh aty kur vijnë protestë, sepse njëve ata janë civil. Do ata në punë e tyre, në fakt, nuk ka pse shqetësohen, ato punë kanë, ato do bëjnë. Pra, mua nuk mbes zisim se janë ata aty. A do doja aty që mbase nuk do doja, po kur shikoj që dalin ca fytyra çuditshme, më kalime kohës se mirë bëjnë dhe këta që janë aty, se mbase evidentojnë dhe e pastrojnë protestën edhe nga këto. Konkretisht sepse ta shpjegoj se ka një sepse ka një rrjedhoj pse është futur antiterrori, se është antiterrori i policisë, drejtoria e antiterrorit apo dega antiterrorit e shërbimit informativ, sot është pyetur në kuvend shefja e shërbimit nga deputetët e opozitës. Sot Vlora Hyseni raportoi para komisionit parlamentar në lidhje me hetimet e shishit ndaj organizatorëve të protestës apo pjesëmarrësve. Dhe më tej akoma do t'i mbledh të dini në një gjë, çfarë tha ajo? Do t'i mbledh të dyja bashkë. Pra, në vetvete, Rama si asnjëherë tjetër i ka vënë në punë këto struktura. Rama nuk është njëri që i pëlqen agjensitë. I respekton, nuk i respekton. Por në rastin konkret, kaq shumë e ka ndier nevojën për to, sa i ka vënë punë. Dhe i ka vënë në punë 24 orë, janë në alertët. Pra, edhe shërbimi antiterror i policisë, edhe shërbimi informativ. Por, shërbimi informativ ka një gjë, merret kryesisht me informacione. Kurse shërbimi antiterrorit është ai që bën hetuesinë. Pra, është ai që të dhënat që merr, fillon pastaj dhe i thret njerëzit, ata që ka evidentuar, ose si në rastin e Iqbales, meqense ajo ishte qytetare e Republikës Shqipërisë, ja kërkua ministrit brendshëm dhe ai e shpalli non grata. Në fakt, Iqbalja u përzgjodh dhe i shërbeu narrativës që kishte kryeministri. Që shërbimet e huaja, doni ju prova që shërbimet e huaja në protest. Na Irani, ja ku e kini. Ajo Mavria kishte bërë i foto me Ahmedinexhatin, i plotsoi parametrat. Ahmedinexhatit u vra në bombardimet e luftës në ish president, se ka qenë 2 mandate Ahmedinexhat. Pra, si them, këto shërbime u vënë në dispozicion. Prandaj kryeministri sot ka kaq shumë të dhëna për çdo njeri që del e flet, i cili ka një të kaluar problematike. Dhe lista që di unë dhe që ka antiterrori, sot, to janë lista sekrete, se nuk ne do të shohim veprime kon kemi dëgjuar disa që janë thirrur se kanë deklaruar vetë ata. Janë thirrur në intervistë, por unë prapë qytet pjesa e për sa kohë ata nuk cënojnë lirinë e qytetarëve, ose të protestuesve, ose e organizatorëve të protestës, janë duke bërë atë punë e tyre. Kjo lufta virtuale ne jemi mësuar me këtë. Por ti pyetje për listën, lista të paktën deri
të endin e kaluar, kur unë pata herën e fundit që ishim këtu në emision, ishte në 173 persona të cilin kishin kaluar në një filtr, aty kishte shtetas të huaj, 73 persona antiterrori. shtetas të Republikës Shqipërisë dhe shtetas të huaj, se antiterrori merret kryesisht me veprimtari terroriste, nuk ka pse të merret me protestën, por e kanë involvuar në këtë histori ose e kanë përfshirë nga Shqip, pra e kanë përfshirë në këtë histori për të treguar që sa e rëndësishme është kjo gjëja që po ndodh aty dhe se aty ka Jemi të qartë për këtë që po thua, se po e përsërit disa herë. Po pra se prandaj e ka përfshirë. Interes publikut është sa veta janë e gjitha këto. Ti do t'i thash 173. Ky Goxhaj është për shembull. Goxhaj ka deklaruar vetë që është thirrur nga. Në një moment e Është thirrur, janë disa pjesëtar, persona publik, po nuk merren me deklaratat e tyre, se gjë që më kjo nuk do të thotë aktiviteti. që Që ta mbyll. Edhe shërbimi informativ sot, shiko, ta thash ai herë. Në qoftë se në protestë ata kanë informacione se janë involvuar ose janë përfshirë element të vendeve jo mike të Shqipërisë, kjo është detyrë e tyre dhe ata s'duhet i lejojnë të vinë aty. E mos shihen mas asaj, thash, kam bërë një listë e ta mbajnë atë listën. Jo, hyr, vepro, ndaloj. Mos i lër ata të interferojnë në protestë dhe mbaje protestën e pastër. Nëse ti dhe nesër na pastro protestën nga individët që nuk i duan. Edhe ju vetë mund ta ndihmoni sepse ju e shikoni që ka njerëz që kanë një agjend tjetër. Kjo është e dukshme. Por thash, përfshirja e këtyre lloj shërbimesh gjithmonë bëhet me narrativën që është dikush nga jashtë që po tenton ta bëjë këtë gjë. Dhe a ka persona të ndaluar deri tani? Jo, nuk ka të ndaluar, ylli, ka patur vetëm të shoqëruar, ka patur persona të intervistuar, ka procedime penale, një pjesë janë referuar prokurorisë, një pjesë do t'i referohen, përfshirë edhe kjo ngjarje sot e universiteti, me sa po njoftuan që do ta çojnë dhe këtë, po ne e dim, në protesta kjo është një gjë që bëhet për t'i lodhur, për t'i trembur, për t'i demotivuar njerëzit, është brenda saj. E rëndësishme është që deri tani ne nuk kemi parë aktivitet konkret, rrezik, edhe për protestuesit, edhe për institucionet. Nga momenti që do të ndodhë kjo gjë, atëherë është detyra e Agjencive Zbatimit të Ligjit ta paranalojnë. Në qoftë se ata kryejnë këtë detyrë, kanë bërë detyrën e tyre. Në qoftë se misioni i tyre është vetëm për të furnizuar Instagramin dhe Facebookun e kryeministrit me informacion, ky është i problem. Ne kemi bërë thirrjen që në fillim që nëse ka individ, sepse kryeministri Rama ka folur qysh pothuajse ditët e para për agjentura, për Iranin, për grekët, për serbët. Pse nuk bën një mbledhje qoftë Këshillit Kombëtar dhe instancave ligjzbatuese dhe këto emra mos i nxjerr në Facebook, por realisht i ndjek në mënyrë institucionale, sepse ky është qesharaki që merr njerëz. Ja, pas ka filluar me këtë. Po është shumë e mirë, mbështesim sepse ne kemi nevojë që të pastrohet protesta nga individët të cilët nuk e përfaqësojnë protestën. Çfarë thash Se kishim ngel në nivelin e konspiracionit. Ka qenë me dyrë të mbyllura, por deputetët e opozitës Por unë di një gjë. Kam bërë pyetje direkte lidhur edhe me zhvillimet në protest, edhe me faktin e përdorimit të shërbimit si një instrument që i ka shërbyer kryeministrit. Por thash deputetë opozitës. Po ka qenë me dyrë të mbyllura sepse aty hyn vetëm persona që kanë certifikat sigurie. Kështu që ne nuk do ta marrim dot vesh derisa të flasin ata. Zotit Çybje. Por unë mendoj që në rastin konkret nuk ka nevojë për ruajtje sekrete, se ne po e shohim ballazet që po ndodh. Pra, si furnizohet nga i di kryeministri, si vjen aty djalit që nga Dukati. Me kishte perfekte, dikush e ka dhënë se s'ka pas nge. Dhe kjo gjë në gjithë botën, nuk e bën kryeministri vetëm, ai ka 100 instrumente të tjera. Atë kjo ka një përdorim politik nga pas, por unë dua të dalem pak te kjo që thot zoti Hoxha edhe për personat e ndaluar apo të hetuar. Unë njoh disa raste të miqve tan, aktivistëve të cilët kemi një grup shoqësh të cilat merren vetëm me art. Domethënë dhe flutrat nuk i kanë ngacmuar një vetë dhe i ka marrë antiterrori dhe pastaj pasi kemi bërë ne postime në rrjetet sociale, ka thënë që kemi gabuar targën e makinës. Po ashtu disa miq i kanë marrë në pyetje. Jo, thjesht ka bërë një lloj presioni momental nga 1 orë te një parkim në Tiranë, sepse dyshonin ka kërkuar identifikim kush janë, por kjo është procedurë, pra. Por pas 1 ore, pasi kanë kontaktuar me një policë rrugore dhe me një policë të forcave shqiponja, ato janë larguar dhe pastaj me disa miq gazetarë dhe kemi komunikuar dhe me drejtorin e policisë, kanë thënë që kanë gabuar targ, pra ishte një informacion i gabuar. Po ashtu disa miq tanë nuk ka sekuestruar telefonat, ai është një këngëtar, nuk ka lidhje fare me Kush është gutja kanë sekuestruar? S'është sekret. Këngëtar shqiptar. Po, është një djalë i cili ai ka dhe probleme me shikimin, unë e kam mik dhe Franci, ka Franci Koruni, se po e përmend si emër, i cili jo çështja agjenturash, po thash, ka një problem me shikimin. Me çfarë tagri e kanë marrë celular? Nuk e di. Ata e kanë marrë telefonin dhe e kanë parë që është fut parkim dhe ai thjesht ka pas vuvuzel në dorë dhe është fut parkim së bashku me një mikeshën e vet, ka marrë telefonin dhe makinën. Dhe unë me sa di,
pa vendim gjykate, pas një lloj thjesht e kanë çuar në komisariat. Marr telefonin, duhet një arsyetim ligjor, ose urdhër i prokurorit. Ati kanë thënë shprehimisht efektive që e kanë ndaluar dhe e kanë marrë deri në 3 natë, kanë thënë që na kanë dhënë urdhër për t'ju ndaluar. Kaq. Dhe ne kemi kontaktuar dhe me avokatë dhe me persona të cilët për t'i sqaruar çështje të tilla. Po raste të tjera ka patur se ju Ne keni jemi 3 veta që e thrasim protestën dhe procedohemi penalisht për çdo gjë që ndodh aty, edhe kur nuk jemi fizikisht aty. Po nuk është ligjore. Zoti Kurti, unë duhet shtoj edhe një gjë të fundit, sepse kur flasim për agjentura... Se ke të fundit që kemi... Jo, e kam fjalën për këtë çështje, që shpesh flasim për agjentura dhe njerëz të cilët duan t'i bëjnë dëm protestës dhe shpesh kryeministri Rama i nxjerr me foto. Nga ana tjetër, kryeministri Rama duhet t'i përgjigjim që po zonja Balluku e cila e kërkon spaku me arrest, kur do ta nxjerrësh me foto? Domethënë që i ka bërë dëm shqiptarëve. Po personat të cilët Ilir Shtufi apo Artur Sheu, të cilët nga njëra anë merr arkitektë dhe i bën si kopertinë për ato pallate dhe për investime strategjike, ndërkohë që paratë e drogës dhe zoti Hoxha besoj në këtë rast një më mirë se sa unë si çështje takimet e Arubës. Janë më të rrezikshëm se Sheu. Janë shumë të rrezikshëm. Në e tyre ata nuk bëjnë kështu. Janë shumë të rrezikshëm dhe njerëz të cilët financojnë këto projekte që kryeministri i firmos me Albanian Files. Në datën 4 korrik, Andi dhe Arilda me pritet një protestë e madhe, si thonë. Dhe me prezencën e diasporës. Tani, si atë janë pritshmëritë tuaja për këtë? A keni menduar ndonjë skenar të ri apo do ndodhe njëjta gjë aty? Në një gjë të re për shembull, mund të keni menduar ajo? Se dhe gjërat e reja në një kohë të gjatë janë të rëndësishme në këtë vap të madhe dhe në një kur zgjatet koha, se përsëritjet një të refrene e bën dhe pak lodhshme, e kupton. Për njëri unë që është indiferent, po themi, keni do jetë ka vërtet kjo do të jetë dhe çfarë pritet? Edhe ndonjë ndryshim? Nuk ka një plan akoma, po t'ishte për mu 2 gjana duhet bëhen. Duhet rrethojmë institucionet, kryeministrinë dhe parlamentin, dhe të mos largohemi nga aty. Kjo është ajo që unë do bëja, po nuk ka një plan konkret për momentin. Shiko, ka dhe një problematik për shkak se disa vendime merren duke parë vazhdimsinë e protestës dhe dinamikat në cilat zhvillohet ajo, sepse nuk marrësh një vendim sot për një javë dhe vendimet merren kryesisht dinamikat pastaj që takohen dhe mundohen që pavarësisht nga si po shkon protesta dhe në varësi të tyre, por sigurisht do ketë disa besoj disa aspekte edhe koreografike apo pjesë imazhi, por një gjë që ne po mendojmë dhe një gjë të cilën duam të realizojmë është dhe presioni ndaj kuvendit në raport me votimet e fundit, sepse shpeshherë zoti Rama dhe Partia Socialiste përdor verë dhe këtë gjurulldin ku njerëzit largohen me pushime dhe televizionet kryesisht e kanë fokusin te emisionet e verës që të miratoj, siç thot ai, shpejt e fap ato ligjet e fundit që i ngelin për të kaluar te legjislatura e re. Dhe do mundohemi që ta mbajmë një lloj check-in i qoftë edhe një lloj zhvendosje ndoshta të protestës tek kuvendi për të ndaluar dhe për t'i treguar deputetëve që ne jemi këtu dhe që nuk na përfaqësojnë më, sepse u bë një lloj përplasje apo një lloj proteste javën e mos gaboj 2 javë më parë kur dhe deputeti Bido nga më aktivët e Partisë Socialiste u fut te protestuesit dhe donte të shkaktonte provokim apo incidente, por besoj se do jenë disa forma të cilat do mendohen dhe do sillen, ndërkohë që protesta e 4 korrikut, një ditë simbolike që disa e kanë simbolizuar edhe me pavarësinë e Amerikës që s'ka lidhje fare, do ketë një... është dhe ditëlindja edhe ditëlindja e Ramës, që besoj se... Edhe për vjetorisht të bashkuar. Ne do mendojmë që t'i bëjmë një dhuratë. Ky doktori ka lindur në kohën e lindjes shokut të në verë, ndërsa Rama në kohën e lindjes Amerikës. Amerikës, kështu që simbolike, por do mundohemi që të organizojmë diçka komplementar, edhe në lindje. Komplementar. Ke diçka ndryshe edhe një lloj forme simbolike si dhuratë për ditëlindjen nga ana protestuesve për t'i treguar që ka dhe dhuratë. Unë mendoj që mund të japim mendim për të. Përsa ky është mendim që nuk varet nga as nga zotërinë, as nga zonë, as nga ne, kuptohet, po mendoj që parlamenti më mbërgjersoni pak. Parlamenti është 0 sot. Në parlament... Ky është probleme, se aty ajo është zyrnoteria. Mos e konsideroni. Nuk na përfaqëson. 120 njerëz aty që në qoftë se ju arrini të rrethoni kryeministrinë dhe ta mbani një javë të rrethuar kryeministrinë, siç u bë, por nuk e mbajtët dot,
Ajo është vlera. Këtu ka vetëm një Rama, pushtet. bindë gjitha, e keni Nuk ka paketa. parlament, nuk ka pushtet deleguar tu. Jo, është njëri ne kemi i parë cili merr vendime, atë parlament e trajton kështu si Është leck, president edhe kryetar është kuvendit. president, është kryetar Drejtori deputet, hipoteke. është ne çfarë do. pam në rastin kur u miratua ky Mos u ligj. merrni me deputetët janë ushtarë, ata i dalin ju provokojnë juve, janë langaraq të Edi Ramës, Shumë çështje që simbolike. nis ai për të çuar protestën në konflikt. Ne Se ai pam- do një argument që protestat shkojnë në konflikt. Dhe ju sjell ca langaraq që kanë dhe mandat deputet ju ka dhënë ai për të çuar konflikt. Dhe shumë që keni reaguar. Do Jo, ju jam- mendoni se nëse e Unë rrethon mendoj për që- një javë kryeministrin, kjo do kishte një impakt? Kjo ka vlerë. Kjo ka vlerë. Sigurisht, nëse ai se ushtron dot më detyrën, atëherë s'ka kuptim të shkojmë të rrimë me kryeministër, apo jo? Shiko, kam përshtypjen që Ndërsa kuvendi ata kanë futur ca kështu hyrje nga mbrapa, hyrje nga anash, hyrje kështu, që e keni edhe të vështirë, por edhe nuk ka vlerë. Çfarë vlerë ka kuvendi? Çfarë vlerë ka Niko Peleqi në parlament? Atë urdhëron Taulant Balla dhe kur s'është Taulandi urdhëron një nënkryetar grupi ose Sara Mile, ku të çajnë ato. Ata s'kanë asnjë vlerë, ata janë ushtar të verbër. Merrni këtë generalin e gjithçkaje. Ky që nxjerr shishin aty për t'ju ruajtur juve, jo për shërbim për interes kombëtar. Ky që nxjerr policinë për t'ju goditur juve, jo për interes kombëtar. Ky që e vë gjithë shtetin në funksion të pushtetit tim personal, jo në funksion të shoqërisë dhe të pushtetit dhe të shtetit shqiptar. Pra, ky është problemi këtu. Po iku ky, mbaruan ata ku shkrin. Dhe ju e shikoni se si asgjë nuk funksionon dhe gjithçka është paralizuar tashmë, Po e shikoj- se ky s'është mirë. edhe kote fund Pra- që ministrat apo zëvendës kryeministri apo shpërndan postimet e Ramës duhet sikur janë fanca Ky Facebook. vërtet deputetët pse s'dini u të flisin, po çfarë flasin ata shkretët? Po, Ata janë mësuar të recitojnë. këtë që thoni ju në raport Po, me tekst. deputetën kur u miratua ligji për heqjen e zonave të mbrojtura, deputet një nga 12 deputetët në Smitar, si më kryesori Fadil Nasufi, edhe sot e kësaj dite nuk e ka një përgjigje pse e ka iniciuar atë gjën, sepse Po, pas dhe ti Fadil ka qenë shkret- mirëfilli zoti Rama. Po patjetër më që është- emision- Ai nuk e argumenton Një dot emision ta pyesësh investigativ, pse s'ua e përmend ke emrin bërë këtë. në tjetër. Këtu shkoi u tha deputetëve për 2 iniciativa ligjore, kish marrë 2 iniciatorët e ndryshimeve ligjore. Nuk e di. Deputetët që çuan. Unë thoshte, e dini përmbajtjen, nuk e dini përmbajtjen e ligjit. Ata s'kanë as dinë as përmbajtjes, ata as e lexojnë, as guxojnë, ta lexojnë, jo më. Parë qenë deputet. Prandaj është Se kohë duhet që jetë do për të shembull, shkoni po tek themi- këta. Do Se Fadilin e duhet shket jetë, po do rrethoni. deputet Edi Rama është problemi. që shetë... ai vetëm një arsye. Edi Rama- Ka e market. Aty është pushteti, po dhe Bie, ata që janë aty do duhet marrin përgjegjësi, Jo, nuk jo, falsojnë asnjë gjë. S'kan- Ata Ata janë s'kan. zgjedhur për këtë gjë. Ata janë kukullat e Edi Ramës. Dhe duhet ta kenë popullin përballë që i thotë çfarë po Gjithsesi, bën. Po duhet iku the tregoni- master of puppets, nuk ka më puppets. Ata Duhet janë tregonin puppets. minimumi 1% të dinjitetit, se unë kam pasur dhe kundërshtin kundrejt asaj deputetës së Shkodrës, Mariana Koçeku, po të paktën një formë guximi thjesht për t'i dalë kundër. Nuk mund të jenë 83-82 deputet pas një lloj shtylle korrizore, sepse disa prej tyre të paktën janë votuar drejt për së drejti, përveç atyre që janë votuar në listat Ja, mbyllura. ka për shembull. Duhet të Mund kenë një t'jenë lloj, pakic. tani një deputet i Republikës së Shqipërisë duhet të kenë një lloj Mund të dinjiteti. jetë një pakic, nuk ka vlerë. Për mua, nëse bie. ndoshta kërkojmë shumë, Nëse po. arrini të rrethoni kryeministrin dhe të rrezoni për një javë. Për më shumë sa të mundeni, kjo do ishte vetëm një arritje, sepse pushteti është aty vetëm në një zyrë. Dhe pastaj fillon shembja e gjithë klasës politike, jo vetëm të kësaj mazhorancë. E kupton? Pastaj fillon një proces i cili duhet vazhduar. Ai një Shumë shkurt, është një ja, një strukturë sekond, lutem. pa themele, ka vetëm kokën. Shumë shkurt, se Edhe atë kopshtin e Edenit. Po pra, prandaj ka ngritur. Po su ku Arilda- kokës, nuk e dëmton dot nganash. Dhe Andi, Arilda dhe Andi, qartësisht, sigurisht që me gjitha që ju thoni, jeni kundër establishmentit aktual. Një establishment 35 vjeçar. A mund të thoni, shikuesit ju, dy aktivistë të rëndësishëm të kësaj proteste, që kanë bërë konkretisht Rama dhe Berisha, që kërkoni të zhduken nga politika dhe të mos kandidojnë me? Çfarë ka bërë sipas jush? Rama, çfarë ka bërë Berisha? Ne jemi kundër modelit qeverisës. Ata e kanë kap shtetin dhe e kanë vendos në Durrës dhe
për interesa të disa individëve, duke i detyruar shumicën e shqiptarëve që të largohen. Shteti do duhet ishte shprehja e vullnetit popullor dhe mjeti përmes cilës ti e përmirëson jetën e atij popullit. Në fakt, shteti është kthyer në një shtet kriminal, në një shtet të pushtues që po i largon njerëzit e vet nga vendi. Sot një shqiptar nuk e gjen veten këtu, nuk ka mundësi ekonomike, nuk ka shërbime, nuk ka arsim, nuk ka shëndetësi dhe vetmja zgjidhje që i ngelet është emigracioni. Ky është një sistem i ndërtuar në 35 vite. Libri Albanian Files është një përmbledhje e vizionit qeverisës të Edi Ramës. Ai e mendon Shqipërinë si Dubai, do të sjell modelin e Dubait këtu. Kulla, rezorte luksoze, parajs për të hujt, therr për shqiptarët. Një model që financohet nga parat e pista të krimit, që natyrshëm shkatron ekonominë dhe i largon njerëzit e ndershëm nga ky vend. Ky është modelin ndaj cilit ne po luftojmë. Titulli i atij librit është Liria dhe arkitektura. Ata e perceptojnë këtë lloj modeli si modeli i lirisë. Në fakt është modeli i robërisë. Në momentin që ti e kthen tokën shqiptare në një tokë eksperimentale, që nuk zbaton ligjet, nuk respekton të drejtën e pronës, nuk respekton dhe nuk pyet komunitetet ku ti vendos këto projekte, nuk pyet për natyrën, ti po e shkatron atë vend dhe nuk po krijon, nuk po mundson lirinë, por po i robëron ato njerëz. Shqiptari gjendet ose para zgjedhjes të robërohet dhe të jetë shërbëtor i këtij sistemi, ose të emigrojë. Dhe kjo është arsye që shumica e njerëzve emigrojnë. Jemi 2.4 milion banor nga 3 milion që kemi qenë para 10 vitesh. Kemi një shpopullim dhe një plagje të frikshme të popullsisë, që po ikin për shkak të këtij modeli. Unë do mundohem të jem pak më konkret. Filloj me Berishën, 97-a, Gërdeci, 20 janari, korrupsioni, afera, lidhjet me familjen, fuqizimi oligarkëve të cilët ja trashëgoi Ramës. Edhe mënyra e politik bërjes në cilën e ka sjell mendsinë komuniste, unë kryetar dhe askush tjetër dhe çdo kush tjetër duhet përjashtuar një mendësi e vjetër. Kjo është një nga aspekte për t'i përmbyllur shumë në mënyrë telegrafike ato që ne kundërshtojmë dhe jemi kundër, jo vetëm mendësisë, po edhe atyre që ne i cilësojmë një lloj qeverisje kriminale të Sali Berishës. Nga ana tjetër, lista e Edi Ramës është shumë e gjatë, duke qenë pothuajse 14 vite në pushtet, qysh kanë senatorët, ministra në burg, bashkëpunëtorët e tij më të afër, 2 zëvendës kryeministrat, njëri në Arati dhe tjetra ja tund Spaku prangat dhe nuk do të arrestoj, Alqi Bllako, njerëz pafund, arkitektët, shfuqizimi i ligjit zonave të mbrojtura, marrëdhënia me krimin, marrëdhënia me oligarkët, të cilët po jep Shqipërinë ku e duan dhe si e duan, duke bërë dhe ligje speciale, duke u çuar rrugë, duke u çuar ujë, duke u çuar kanalizime dhe nga ana tjetër edhe një lloj zgjerimi me oligarkinë botërore. Pra, merr njerëz të cilët nuk dihen nga i marrin financat, nuk dihen nga i marrin investimet dhe i sjellin në Shqipëri për të bërë një lloj kolonizimi të shqiptarëve, pra në sigurimi njerëz me bish dhe nuk marrin vesh se çfarë ndodh as nga arkitektura, as nga ndërtimi, as nga turizmi. Pra, do të sjell një lloj vizioni, një lloj Luigi 14 që unë e projektoj Shqipërinë, ky është vizioni im dhe ju jeni njerëz me bish që nuk merrni vesh nga ky vizioni i artistit madh kontemporan dhe ndërkombëtar i cili po mundohet të shkruajë emrin e vet historik. Unë e kam krahasuar Ramën me një lloj Kaligule, i cili kali i tij është diella, pra e bëri ministrin një idiotësi totale që nuk ka nevojë dhe nuk ka sens kushtetues me një ushtar si Bajram Bega i cili e miraton një idiotësi kushtetuese. Pra është një lloj Kaligule moderne që nuk pyet për askënd dhe mundohet që ta shoh Shqipërinë si nga ato copat që vizaton aty në kryeministri, ta ndajë si çdo vetë. Dhe besoj se krimet janë të pafundme, sidomos vetëm ky mandat i fundit një herë që Spaku kryesisht i ka dosjet vetëm për njerëzit e lidhur me qeverinë, qysh nga ajo largimi, po them, me charter që kryeministri e ka filluar ta mbajë fshet, vilat e fsheta, pasuritë, shtëpinë që ka bërë në Sorrel që unë si një njerëz nuk blej dot një apartament për shkak të parave, drogës që po mbysin Tiranën me kulla të pafundme, përveç që po shkatrojnë historinë dhe pjesën e arkitekturës duke e harruar atë Tiranën e vjetër, po ndërkohë po fusin para, drogë dhe parat piste pafund, e pam dhe nga arrestimet e fundit të Spakut, që kulla që ky mbron dhe që i promovon si arritje të arkitektëve janë mirëfilli, pastrim parash. Dhe unë dua të blej një shtëpi sot, nuk e blej dot sepse në qendër pothuajse po shkon 10.000 euro metri katror, në periferi po shkon
1.500-2.000 euro me çmime stratosferike, ndërkohë që nuk ka ujë, nuk ka kanalizime, nuk ka shkolla, 70.000 banorë në Astir nuk kanë mirëfilli një shkolla apo një kopësht, dhe kjo është dikotomia që paraqet kryeministri Edi Rama, do në lista e krimeve është e pafundme, ndërton satelit, do na shikojë nga hapësira, do zbuloj drogën dhe ndërimet pa leje, ndërkohë nga ana tjetër këtu nuk ka ujë, thot mas 13 vitesh do t'u jap ujë dhe drita 24 orë. Pra, në çfarë realiteti po jetojmë? Sillet si evropian do të shkoj ande nga Evropa dhe të bëhemi në 2030, ndërkohë që Britania e Madhe ka ndruar 7 kryeministra, Edi Rama nuk ka ikur, është vetëm ky, Erdogani dhe Putini në Evropë, iku dhe Orbani, shoku i tyre i fundit. Pra, si mund të ekzistojë një person që proklamon demokracinë, ndërkohë që nuk zbaton asnjë nga ato parimet demokratike. Ndorheqje zotëri. Atëre, sipas jush, me gjitha këto që thoni, ju shumë mendoni. Po a ka ndonjë forcë politike ekzistuese që mendoni se mund t'i adresoj shqetësimet tuaja, këto shqetësime që ju kini? Mund të resë këta politikanë të rinë shpesh në studio, dhe vëndi ku është ullur Tano Xham dhe Arilda. Ka ndonjë forcë që... Unë jam për mbështetjen, falë Arilda, jam për mbështetjen e forcave të reja politike. Jo si janë perfekte, kanë shumë të meta dhe cene, por besoj se është e nevojshme, sepse nuk besoj se do sillet... Qori, shejaj... Po, edhe Lapaj. Nuk besoj se do sillet një për te rezerva që kam për secilin, sepse në moment që nuk do kisha rezerva apo do i mbështesja në mënyrë 100% do isha antar një partie, përderisa nuk kam një qasje, le të them edhe një vlerësim super perfekt. Por besoj se është më e shëndetshme të mbështeten forcat e reja politike për një lloj ndryshimi edhe një lloj rotacioni politik, ndoshta ashtu sikur se ndodhi në Kosovë një frymë më e re nga partitë e vjetra që ishin. Nuk besoj se do ketë një sistem perfekt, por besoj se secila prej tyre ka dhënë një efekt pozitiv dhe nëse do më pyesësh mua personalisht, secili ka ato aspektet pozitive, por dikush që ka qenë më konsistent dhe dikush që ka qenë më i shëndësishëm në ato që ka denoncuar, besoj se është Lëvizja Bashkë dhe Arlind Qori, i cili ka pasur një lloj qëndrueshmërie dhe një lloj qëndrimi i tij që nganjëherë ka pas një lloj radikaliteti në thojza, po them që i ka bërë disi dëm edhe mungesa e bashkëpunimit me të tjerë, po dhe qëndrimi në raport me elektoratin. Ata kanë një qëndrim të caktuar të cilin nuk e luajnë, por nga ana tjetër, disa nga kërkesat që ne kemi shtruar në shesh, ata i kanë mbështetur dhe i kanë pasur platforma politike, edhe sulmi, edhe qasja ndaj sistemit oligarkik, mënyrës se si Rama po e privatizon Shqipërinë, besoj se ka qenë një plan edhe një lloj programi për të mbështetur, por në përgjithësi, besoj se është më mirë që partitë e reja, të cilat janë momentalisht ke një lloj mbështetje nga elektorati, sepse nuk besoj se do jenë më keq se sa këta dy që janë momentalisht ky binomi PSD. Unë mendoj se pikë pari na duhet një revolucion demokratik dhe mendoj se kjo është ajo që po përpiqet do arri protesta dhe kërkon protesta. Pra, të kalojmë nga një sistem ku dy parti e kanë kap të sistem dhe për 35 vite nuk rinovohen as figurat, ndër të tjera dhe për shkak të kodit zgjedhor, të kalojmë në një sistem ku partitë të reja, individ të rinj të mund të garojnë. Dhe një ndër kërkesat tona është ndryshimi i kodit zgjedhor në proporcional kombëtar me listat hapura. Kjo do e hapte lojën për gjithë, po mbi të gjitha kjo do të fillojë pikë pari me rrëzimin e qeverisë, sepse kjo do jepte një mesazh të rëndësishëm që kjo lloj qeverisje nuk do tolerohet. Do jepte një goditje dhe do e hapte lojën për lëvizje të reja dhe individ të rinj. Unë mendoj që patjetër ne kemi nevojë për parti të reja, kemi nevojë për ide të reja, figura të reja dhe duhet i mbështesim, për aq kohë sa nuk janë të provuar me pushtet. Kjo proteston ju do prodhojë forcat të tjera politike? Këtë nuk di ta them, është si ai grushti që nuk parashikohet në Zvërnec. Besoj, domethënë nëse marr një analizë, po them kështu sociologjike dhe politike, mund të prodhoj, por duhet pasur kujdes, sepse në thojza revolucionet apo grupimet e mëdha, ndryshimet e mëdha shoqërore, sa që kanë atë potencialin për të prodhuar liderat të denj, por kanë edhe populistë dhe kanë provuar shumë 30 në Gjermani, edhe me fashizmin dhe me... Kjo duhet mbajtur një lloj vështirimi sepse duhet një kujdes shumë i madh. Dhe natyrshmëria e liderit është një gjë shumë delikate. Pra mund të marr nga një anë pozitive, mund të marr edhe nga ana tjetër që dal një lider populist i cili realisht tërheq atë pakënaqësi e shfrytëzon dhe shndron një lloj dhe kjo është e rrezikshme për mendimin, kështu që duhet jemi pak më skeptik tek kjo pjesë.
Tani me analistët, ju mendoni që Rama ka legitimitet për ta qeverisur Shqipërinë, sepse ai do të, nëse ne do të shkojmë në zgjedhje kështu, do të përsërisht Rama, domethënë të e majta apo jo. Me pak fjalë. Ky është vendimi i Ramës, nëse do jap dorëheqjen dhe do rikandidoj. Një nga pyetjet e shkoj. A ka gjasa a mundet Rama të çojë vendin në zgjedhje të parakoshme? Dhe të jap dorëheqjen sigurisht në këtë rast. Të jap dorëheqjen dhe të rikandidoj. Po, e mund ta bëj këtë betejë. Televizje zgjidhte gjithu aty. Këtë betejë që është një betejë idesh edhe konceptesh për zhvillimin e vendit, mund ta shojmë në një betejë shifrash. Pra, e çojmë vendin në zgjedhje, shuan protestën dhe pastaj e kthejmë në një betejë shifrash, kush merr më shumë, 49% PS-ja, arrin të marrë prapë 71 deputet dhe e mbyll. Mendoj që mund ta bëjë këtë, mund ta tentoj. Por kjo nuk i jep garanci që protesta pushon. Pra, protesta sot nuk është për të larguar Ramën nga kryeministri dhe të mbyllet. Protesta është një hap për të mos lejuar më Ramën dhe Shqipërinë e këtyre 35 viteve. Pra, varet si e lexon Ne protestën. kemi një parull, Shqipëria e re, pra është një parull e cila për te konotacionit ka një lloj ide që një Shqipëri ndryshe, pra një Shqipëri që e përfaqëson terren, pra boll, domethënë mendoj që është momenti se ne flasim Shqipëri e re, okay, po. për tranzicionin, po duhet të kaluar. Edhe në Shqipërinë e vjetër, 24 na është. Andi, ju duhet të pranoni disa gjëra. Jo, nuk mund të themi një mohim total të Pra, sepse gjëra të rëndësishme kanë ndodhur. Dhe aq mundësi kemi pasur si popull. nuk po flasim për një realitet tabula rasa që Mundësitë tona, Andi, kanë qenë shumë të kufizuara. Të kurten tona të popullit tonë. Në vazhdimsi. ne nuk kërkojmë as Nuk duhet të justifikoj asnjë gjë. Nuk duhet të justifikoj asnjë gjë, sepse dy personazheve që unë u hodha ju për pyetje të gjithë kanë patur Sali Berisha dhe Edi Rama mbi 80% shoqëri shqiptare të ulur në gjunjë, momentet që kanë ardhur. Sa e kanë shfrytzuar ata këtë, pastaj është punë e Ky është tyre. për momenti. Ne kemi dhënë shansin atyre, kështu që thjesht hapim. Mbi 80%, 84 ka patur Saliu dhe mbi 80 edhe ky tjetër. Një ndër kërkesat tona është që të ketë limit mandatesh, 2 mandate. Kjo do na shpëtonte nga një autokraci tjetër dhe mendoj që nëse dalim nga kjo protest me një kërkesë tillë politike, do ishte një ndër fitoret më të mëdha. Hoxha? Shiko, rasti i Viktor Orban në Hungari tregoi qartë që të rrëzoi një njeri si Orban me atë mbështetje që kishte, që mbështeste edhe Trumpi. E pabesueshme. Edhe Trumpi në fund, vazhdimisht i bëshin kërkesa dhe ai vazhdimisht fitonte. Pra, kur u ndryshua dhe u bë me 2 mandate, ku erdhi kryeministri i ri, i cili u shpall dhe njerëzit e dinin që kryeministri i ri, po, edhe pse Magjarin thotë. po, Magjari, edhe pse kishte qenë me Viktor Orban, Brenda ka qenë. njerëzit e Brenda dinin. establishmentit. Pra, dhe ai e goditi mua aty ku nuk e priste. Ishte revolucion. Më fal, mënyra se si ata e kryen. Tani, vim te Po pjesa, flet për Hungarinë, e mora si shembull po flet për një pjesë, ka qenë një pjesë e rëndësishme, njerëz për perandorive. patjetër, në perandori të mëdha, se ka qenë 50 vjet perandori Habsburg tjetër, ha? Habsburg. Nuk ishte Edhe që kanë ndikuar një pjesë Por çfarë duhet, pse e mora si shembull krahasuar me Shqipërinë? Okej. Dhe ku është problemi në Shqipëri? Ti bëre pyetjen, çfarë do bëj Rama? Unë them në shtator, siç bën gjithmonë, kur të kthehet nga pushimet, do bëj ndryshime në qeveri. Këtë ka bërë gjithmonë. Vinë aty 10-12 rinj fare thotë të rinj. Kur të vi ai do vër ca që shiko, ca që nuk i njeh as Rama vetë. Një nga ju, vini ju jo. O, Ylli, po theu në një nga këta të protestës atje, do vërë dhe një nga këta të brëndë. Si që ka bërë gjithmonë? Jo, atje, disa do venë ata të venë. A i këtë gjej aty, këtë blej, këtë joshi, ti do ta kesh ministër dhe do thot, ja ku e kini përfaqësuesin tuaj, është ky zvendës ministra, se Rama nuk ka më pik shollën, i është bëllë kura shollë, dhe nuk e ka problem fare. Dhe vetë me mundësi është që ta detyrosh atë, pra ti kërkosh të Ramën të japi dorëheqje, unë aq sa e njoh Ramën nga ditë dhe nuk e njoh pak. Që nga dita e parë ku ardhi ministri i kulturës dhe deri sot ai njeri nuk e njeh si koncept dorëheqje. Jo sot që i ka të gjitha pushtetet në një dorë. Dhe jo sot kur rrezikohet jo vetëm ai, por rrezikohet dhe ata edhe opozita e fundit në Shqipëri. Pra, ta mbyll fjalën vetëm shumë. Pra, çfarë si e shoh unë në këtë moment? Rama do të mundohet ta shfrytëzojë kohën në maksimum dhe thash në shtator do ofroj këtë gjë. Në qoftë se në shtator dhe tutje protesta do rikthehet dhe një herë lumi
me fuqi mase më të madhe, me pjekuri dhe objektiva më të qarta, atëherë do të çojmë një mënyrë tjetër. Deri në moment, unë e shoh Ramën e dobësuar, po jo si nuk e shoh si Antoni Ramën e rënd. Rama nuk bie kaq kollaj. Nuk ka shpëtim Rama politikisht. Po dakord, po kur ta rrëzojmë në 1990. Nuk ka shpëtim. E thash, Rama është njëri që nga dita që filloi protesta, vetëm humbet vota, nuk fiton më vota. Me çka më parë në këtë vend. Është njëri që i bën tëm vetes dhe partisë i përfaqëson. Sa më largët jetë dita i do largohet Rama, për ta shndruar në çështje shifrash të gjë, edhe nëse protesta zbehet, protesta është aty, pakënaqësia është aty, këta njerëz të cilët nuk do dalin në shtëpi. Protesta është aty, pakënaqësia është aty, thotë Abilegaj, por unë kam një pyetje. Sa do të zgjasë, aq më pak vota do marr, sa më shumë të zgjasë. Aq më shumë do rrëzoj veten, aq më shumë imazh e partisë tij. Mirë, po ku do ta çojë? A do ikë ai si Ceausescu? A do ikë si Orbani? Ajo është zgjedhja e tij. Si Gruevski, po. Ajo është. Por unë si gazetarja me detyruar të bëj pyetje. Orbani u tregua më i zgjuar se ta. Okej, e kuptoj e the dy herë. Mirë bëre që e the, tani ka një problem. Unë do të bëj një pyetje që natyra e gazetari e bën. Duke si dekurajuse në fakt, po të është avokati djallit në këtë moment. Gazetari që bën dhe këtë punë avokati djallit. Ka gjasa që kjo protesta, se mund vinë shtator prapë, thotë Abilega, po ka gjasa të rezistoj vapës së të mërshme të Koriku dhe Gushit, se a i lartë, shuditrisht ka edhe këshin fillu të shkrinin, i jeptin kronika, edhe semaforët në Paris, në Francë, këshin fillu të shkrinin. Semaforët dhe kullonin poshtë, qanin semaforët dhe shkrinin. Mundet i rezistoj të një ju, apo jo? Po mos është duke shkuar drejt shkuarjes. Këto 4 ditë kanë qenë shumë të nxehta, e megjithatë protesta ka vazhdu. Shoh që ka një energji të njerëzit, pavarësisht kohëzgjatjes dhe një dëshirë që të vazhdohet. Megjithatë janë dhe realitetet praktike që disa njerëz do shkëputen për pushime verore dhe unë mendoj, ideja ime është që ne duhet ta zhvendosim protestën kudo që janë njerëzit. Njerëzit do shkojnë plazhe, plazhet janë një ndër simbolet e uzurpimit të hapësirave publike. Po mund ta çojmë protestën në mënyra të ndryshme, me një pankartë aty të çadra, ose i ke pa të rinj në përparti që thojnë e knojnë Rama jepe dorëheqjen, pra këtë gjë duhet bëjmë. Ideja është që duhet ta çojmë protestën ku janë njerëzit. Ku janë njerëzit? Kjo është shumë idealiste. Arida është shumë idealiste, dy fjallë, se jemi kapitaluar të limitet. Unë atë që tha Zoti Abilekaj, sepse ndodhi ajo shëmbja e gardit sa fizik dhe simbolik në Zvërnec, dhe besoj se shumë garde do shemben në shumë vënde tjera, dhe besoj se edhe në qofë se ka një ullje apo një ndalesë gjatë periudhës së vapës madhe, unë jam shumë i sigur që në shtator do ketë një shpërthim të ri të protestave dhe Rama nuk e ka gjatë. Dy fjallë, mund të gozazë vapa? Protesta shumë shkurt, e studenve në 90-ën ka qenë të sheshi ta hedhim qelbësirën, kjo ishte moto, po e mba mënd. Në shkurt, 91-shit, pra. Të sheshi ta hedhim qelbësirën. Sot, parullare është Rama në burg, Berisha në burg. Pra është, po thoi se identike është e një të gjë. Nuk është më një, po janë dy. Protesta e 90-ës, se thonë për të protesta e 90-ës, zgjati deri në qershor 91-shit, kur ra qeveria Fatosnano. Qartë. Do të thënë nga dhjetoj 6 muaj. Nuk ka protesta gjarit. Sidomos kur ka regjime të forta dhe që përdorin të gjitha mjetet për të qenë pushtet. Nderuar të shikues, kjo ishte pjesa e parë, kishim organizuar në këtë mënyrë, ne kemi disa emisionë që organizojmë në këtë mënyrë. Emisionin tonë, pjesën e parë. Do të kalojmë tani në pjesën e dytë. Unë falenderoj shumë Arilda Leshin dhe Andi Kurtin për pjesëmarrjen e tyre. Ishte kënaqësi që ne biseduam dhe do të jemi përsëri në ditët që do të vinë. Ju falenderoj shumë, dy kolegët e mi do të qëndrojnë për pjesën tjetër. Fare shkurt, publicitet e rikthejmë me njerë.